Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues dhe mirë se erdhët në Repolitix në këtë të mërkurë mbrëmje. Në fakt, sot do të flasim për një nga temat ndoshta më të debatuara të viteve të fundit, pikërisht tragjedia e Gërdecit. Dhe është një ngjarje që ka shënuar dhe ka shënuar jetën e shqiptarëve që nga 15 mars i vitit 2008. Është një ngjarje që vjen të gjykohet, proceset vijon, prisht vërtet është një nga proceset të paktën në formë më të pak kontestueshëm, të paktën të gjithë ata që janë në akuzë, po edhe dëshmitarët janë duke dhënë, duke bërë rolin e tyre dhe do të shohim si do të shkojë. Por sot në këtë emision ne do të mundohemi të nxjerrim një aspekt, ndoshta jo atë më të qëndrueshmin të kësaj tragjedie, por zanafillën se si nisi pikërisht tragjedia ose mirë se si nisi Gërdeci, nga një duket se ka qenë një aferë me qëllime të mirëfillta, përfitimi për të mos thënë pastaj edhe korruptive, pasi është çështje që është në hetim e sipër, por një afer e mirëfillt përfitimi ekonomik që me sa duket dal nga dal ka çuar tek tragjedia e madhe e 15 marsit që erdhi nga një pakujdesi të paktën si që përshkruhet edhe nga vendimi gjykatës, gjykatave që e ka trajtuar njëherë këtë çështje. Pa umur kohë do të kemi mundësi të shohim disa të reja në fakt në këtë emision, dhe me kolegun Ferdinand Dervishi, të cilin e prezantoj më njëherë që në hyrjet e emisionit. Mirëmbrëma mirëserdhe Ferdinand. Përshëndetje. Kënaqësi që të kam në këtë emision. Me mua në studio është zoti Dorian Matlia, avokati i familjeve të viktimave të Gërdecit. Mirëmbrëma mirëserdhe zoti Matlia. Mirëmbrëma. Gjithashtu kam të ftuar zotin Indrit të Vokshi, analist. Mirëmbrëma mirëserdhe zoti Vokshi. Si dhe Romeo Karaj, jurist. Mirëmbrëma mirëserdhe Romeo. Në lidhje Skype do të kemi pas pak minutash edhe Ardian Vishën, avokatin e zotit Fatmir Mediu. Por do doja ta nisja pikërisht me kronikën e parë sot, e cila na fut në temë, çfarë ka ndodhur sot në gjykatën në gjykatën e posaçme ku zoti Mediu ka vijuar të ndjek rregullisht të gjitha seancat, ndërsa është pyetur një grup tjetër dëshmitarësh, kryesisht ish forcave të armatosura. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi. Në seancën e kësaj të mërkure për masakrën e Gërdecit, radha për të dëshmuar ishte e zyrtarëve në Ministrinë e Mbrojtjes dhe ushtarak të cilët përcaktuan Gërdecin si vendin e demontimit dhe llojin e municionit. Shkëlzen Madani ishte drejtori shërbimeve mbështetëse në Ministrinë e Mbrojtjes në vitin 2008, i dënuar për Gërdecin me 3 vite burg, i pyetur për vendimin 550 të Ministrit të Mbrojtjes mbi caktimin e vendit, edhe pse i pasigurt fajin e kaloi tek uniformat ushtarake, duke ia hequr këtë përgjegjësi ish shefit të tij Fatmir Mediu. Unë nuk di të them me siguri se kush e ka përcaktuar Gërdecin, por nga memot që kam parë mund të them që vendi do të vendosej nga palët kontraktuese, do më thënë ushtria dhe firma private që do merej me demontimin. Di që më parë ishin përjashtuar edhe vendet të tjera si Bërzhita. Kjo do të thotë se janë parë shumë reparte. Në lidhje me faksin me emrin Shkëlzen Berisha Madani pranoi se ky faks kishte mbërritur në zyrën e tij dhe më pas ja kishte adresuar drejtorisë juridike të ministrisë, pasi nuk ishte në adresë të tij. Ish ushtaraku Zenon Ferro, edhe ky i dënuar me 3 vite burg për të cilat tha se ende nuk i kishte kuptuar pse i kishte bërë. Tha përpara GJKO-s se roli i tij ishte vetëm në përcaktimin e municioneve për demontim, për të cilat tha se ishin jashtë përdorimit. I pranishëm në GJKO si në të gjitha seancat e fundit, vet ish ministri i mbrojtjes nën akuzë Fatmir Mediu, pas seancës tha se dëshmit vërtetuan se ai s'ka pasur rol. Doli e qartë që s'ka pas asnjë marrëdhënie indicie apo gatshmim nga ministri i mbrojtjes në atë kohë që të shtynte as BKM-n, as urdhat, as përmbajtjen e tyre, apo të ndikonte në vendimarrjen e këtyre njerëzve në komisionin e çmimeve dhe komisionin e kategorizimit. Shpresoj që të gjithë vinë dëshmojnë dhe të gjithë flasin se ka raste kur dëshmitarët do të thonë përfitojnë nga fakti, do të thonë, i heshturit për shkak të procedimeve të mbarshme që kanë pasur. Në interes të zbardhjes vërtetës do ishte mirë që gjithë secili do në bande një qëndrim. Seanca e radhës për ish-ministrin e mbrojtjes të akuzuar për shpërdorim detyre në lidhje me vdekjen e 26 personave dhe plagosën e qindra të tjerëve në masakrën e Gërdecit më 15 mars të vitit 2008 është vendosur të mbahet më 7 shkurt. Në seancën e radhës janë thirrur edhe Luan Hoxha, ish shefi shtabit të përgjithshëm që ndodhet në Amerikë. Ende nuk dihet se si do të merret dëshmia e tij. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, nëse zoti Visha është gati, regjet ma konfirmoj, me gjithës si do doja të ndalëshim të aspekti parë, Ferdinand, për parë se të kalojmë të kajo se qëfar ishte në fund fundit Gërdecia, ishte thjesht
një detyr për të pastruar ushtrin nga armatimet e vjetra, apo ishte thjesht, apo kthyer në një aferë korrupsioni, këto do të kemi mundësi ta ndjekim në minuta në vijim. Por, fillimisht, shikoni që në gjykatë sot po bëhet një betejë se kush e ka përgjegjësinë, ose se kush e pati përgjegjësinë për ngritjen e Gërdecit, Ministria e Mbrojtjes, apo shtabi i përgjithshëm, ushtria pra. E shikon këtë përplasjen edhe me deklarata? Tani, unë do të doja të bëja edhe një hyrje. Po. Për të kuptuar që kjo është një nga ngjarjet shumë të rënda që na ka ndodhur pas ndryshimit të sistemit politik. Dhe kemi 26 viktima, qindra të plagosur, disa fshatra të rënuar, kemi një shpërthim me efekt 2 kiloton, që është 1.7 një bombë bërthamore. Ka pas dhe një problem të madh, që gjithë nga kuptuar, që për shkak se sistemi i drejtësisë në 30 vjet është kontroluar nga politika, u dënuan ata që ne i quajmë krahthyerit, me fjalë ata që jo të vërtetët, por ato mashat që i ndihmuan të vërtetët të përfitonin nga kjo skem, të përfitonin. Nga ana tjetër, po ta shohësh edhe gjithmonë në Shqipëri, në atë periudhë, po edhe tani, për para se të ndodhë një aferë, të realizohet një aferë, bëhet një, si të është, një fushat, sensibilizimi, apo ku dion. E ngjashme ta zëm me inceneratorët, që plerat, në ambytën plerat, u baj gogol plerat, sa njerëzit me ndonin se në Tiranë, njerëzit e flinin mes plerave, ku dion. Dhe ndodhja që ndodhi me inceneratorët. U bë sulmi të azem kibernetik nga iranianët. U bura i kemi sistemet të pasifikur të idhen miliona për mes akshit, a ku dihun, përfundon dhe akshi me të njëtë një histori. E njëta gjë ka ndodhur edhe më përpara, dhe vim në rasin e Gërdecit. Në fjalë, fryhej historia që tunelet tonë janë pasigur të, kanë shpërthyrë në 97-ën, kanë marka jetë njërzish, kemi sasi pa fund municioni, s'kemi që duham, nuk ka përshtatshmëri me armët e reja të NATO-s që ne do shkojmë, e tjera, e tjera. Pra, përgatitet njërë tereni. Pa. Kjo ndodhi dhe me Gërdecin. Tani pse u zgjodh Gërdeci? Jo, pyetja është kush e përgatit terrenin? Politika në këtë rast apo ushtria? Politika përgatit terrenin. Politika përgatit terrenin. Që në këtë rast kush ishte? Ministri apo edhe më lart? Po, më interesuari dhe më i angazhuari duket ka qenë ministri i mbrojtjes, sepse ai edhe në momentin që kanë shkuar në, si thua, është bërë mbledhja e qeverisë për t'i vënë vulën finale demontimit të fishekëve në Gërdec, ka pas debat me dy, me një zëmëskryeministër, që ishte Rusmaili, dhe me Ministrin e Financave, që ishte Bodja. Dhe kjo është dokumentuar, sepse ato ruen, dhe kanë dalë dhe dokumentat e një debati aty të madh, ku edhe Bodja tërhiqej, sepse shikonte që të paktën transporti nuk ishte pse të bëje me mjetet e ushtrisë, për një në funksion, me fjalë, për të punuar një lloj sikur të ishin makinat e një kompanie private, por me karburantin e shtetit, me gomat e shtetit, të tjera e tjera, me shofert e shtetit, pra të Ministrisë Mbrojtjes në këtë rast. Mbase kuptonte këtë gjë, mbase shikonte faturën financiare si Ministër Financash. Kurse Rusmaili, mbase në atë periudhë, kishte filluar, nuk e di, mbase ka pas filluar fërkime me Berishën atë periudhë, dhe mbase ka qenë, ka bërë, kundër pedal, vetëm për këtë arsye, nuk e di arsyen e vërtetë të Rusmailit. Por ka patur debate. Por ka patur debate dhe ato janë të dukshme, janë internet, janë gjithandaj. Po. Dhe është peshuar pra që të bëhet dhe VKM-ja ka dalë. Në VKM është përcaktuar, pra i ka peshuar fjala me diut, që transporti do bëhet me mjetet e ushtrisë. Dhe kjo ka marrë fund. Pra, do më thënë që gjithçka paguaj nga ushtëria. Se vinte të azim kamioni dhe merte dy arka me fëshek në fund të botës, apo dy predhat më dha se a gjente me gëzhoj të përshtatshme, që ishte gëzhoj bronzi, këshu e donin ata, se ato ishin të shtrejnë për skrap. Dhe vinte shkonte nise nga Tirana në Gjirokastër dhe kthej me dy predhat në kamion,
Më kupton, kjo i gjitha faturoj shtetit. Kjo ishte pra një handicap që u kap mbase që aty në mbledhjen e Këshillit të Ministrave, gjithsesi u lëshua një VKM. Dhe të gjitha veprimet, pastaj, pas VKM-s, ne s'mund të hapim gojën dhe ta zëm, ku diun, akuza s'mund të hap gojën. Po. Më falni. Po, vetëm të lutem, që të mos... Mund të akuzohet tani me diu që përdori kamion të ushtërisë e tjera, nuk e akuzon dot në këtë moment, sepse ka një VKM që e parashikon këtë pjesë. Po. Por kemi pastaj zhvillime të mëteshme që e si thua e vërtetësojnë, ja vërtetësojnë me diut problemet. Tani si u zgjodh vendi? Po. U zgjodh Gërdeci, sepse më përpara aty ishin demontuar tanket e ushtrisë shqiptare. Po. Në kone Majkos dhe Deli Orgji me një shoqërusin e Majkos kanë bajt aty fillimisht me disa personat tjerë, madje janë kacafit me ushtarët, i kanë zënë me shkel me ushtarët, i kanë thënë ikni, kjo është e jona tani. Dhe shumë e habitshme se si ka ndodhur një incident i tillë, dhe është shumë e habitshme se si ushtria dhe Ministria e Mbrojtjes nuk e kanë të dokumentuar këtë incident. Pra nuk din gjë se kush erdhi aty dhe kush e mori, që e mori firma, e kërkoi firma dhe e mori firma. Pastaj, po të flasim nga ana si tu është strumbullari ose justifikimi që ka përdorë me diun këtë periudhë, ka qenë që Amerikanët, një firma Amerikane, me një përfaqësues që quhet Patrick Henry, që ishte, kishte këtë firme që quhet Southern Ammunition, diçka e tillë, me qendër në South Carolina, diçka e tillë, është interesuar për municionet tona, madje dikur kishte thënë që po pse ti demontojmë këto, mund të shiten dhe kështu, po kjo është pjesë tjetër, mund të shiten kështu si janë. Dhe krijon një shoqëri të përbashkët Alba de Mil, ky amerikan i bashkë me Deli Orgjin, që i binte që janë pala private në këtë pjesë. Në këtë pjesë. Pala private. Sigurisht që pala private do bashkëpunonte me Ministrinë e Mbrojtjes për të realizuar, kemi dy momente për të realizuar demontimin. Kemi dy momente, për pajisit i solli ky Patrick Henry të demontimit, vetë filmonte pastaj fëmijët aty, se aty ka pas çudira. Filmonte fëmijët që nuk lejohen, filmonte ky Patriku vet. Nuk lejoheshin aty të punonin dhe realizohet, pra fillon puna në Gërdec. Tani si ndahet kjo pjesa e municioneve? Municionet do i shiteshin kësaj firme, përbashkët. Pra shteti do i shiste municionet. Do i shiste municionet, me ato vlerat, më falë, edhe një ashtu. VKM-ja parashikonte vetëm tre lloj fishekësh. Po. Kishin fishekët e Kalashnikovit 7.62 mm, mitralozi i rënd 12.7 mm dhe fishekët e kundrajrorit të lehtë, nuk e di si quhet, që ishin 14.5 mos gaboj milimetër me gjoja shumë të mëdha. Po. Dhe VKM-ja kishte edhe një detaj aty që baruti do azgjësohet dhe mbylloi. Pra VKM-ja kaq parashikonte. Kjo u bë gjitha. Kjo punë u bë gjitha dhe nuk ndodhi ndonjë incident. Pra siç e parashikoi VKM-ja. Problemet lindën kur dikush u thotë që ore dale se kemi edhe gjojat e topave obusë. Okay, 2000 para se të shkojmë tek problemet, po, si u bë? Mund të shohim tani ne mund të shohim nëse po, po ja do mësoj tani një lidhje edhe me vetë ish ministri Mediu, i cili ka kërkuar të ndryshë, që po para se të shohim pak tabelën e parë, lutem regjia, sa të bëjmë gati lidhje me Mediun. Tabela e parë që tregon se si shteti ia shiste fishekët kompanisë private dhe çfarë ndodhte me të. Është kjo tabela apo jo? Po. Municion 7.62 mm. Tani të tregojmë se si më kanë rënë mua në duar këto të dhëna. Këto të dhëna, po. Unë kam qenë gazetar te gazeta Panorama, e ndiqja këtë, kam qenë në Gërdec kur ndodhi shpërthimi. Kam parë atje me sytë mi efektet e një bombe atomike. Po. Pas disa ditësh, duke punuar për të njëjtën temë, se kjo ishte tema, arrim, realizojmë një takim me disa oficerë të Mejkos. Nërko, ky Pinari, drejtuesi i Mejkos, ishte arrestuar, po këshin betë sa oficerë të dorës dytë aty, pim një kafe me ta, dhe në momentin që unë i ka, a i më fut diçka në xhep. Dhe ishte pikërisht kjo, këto shifra. Po. A i kishte bërë llogarinë e kësaj, si pas VKM-së, të tyre tre fishekve, të parë,
që ishin të rregull me fjalë, që u demontuan me VKM dhe sipas gjitha rregullave dhe kishte vërtet kishte nxjerr këto fishek. Atëherë ato të dhëna, pra po të shohim. Për kthej për publikun, pra. Jemi për te fishekët e Kalashnikovit 7.62 mm. Okej. Okay. Janë demontuar 100 milion cop fishek. Herë jo, janë demontuar, janë fishek, janë dhënë. Po, ja ka shitur po, firmës ka private, ja ka shitur firmës private 100 okay, milion copë. Atër, që është kjo 0.0024? Ajo është shmimi për një fishek. Për një fishek. Për një fishek. Që është një... Që është një... 100 milion, bëjnë 480.000 dolarë. Bëjnë 480.000, diçka më pak, se s'pe kam bërë një gabim atë, është diku të 450.000 dolarë. Po. Tani transporti i hiqet saj shifre. Pse hiqet? Sepse është falas. E bën Ministria Mbrojtjes. E bën Ministria Mbrojtjes. Po, dhe shifra që arkëtohet në Ministria Mbrojtjes është diku te 350 mijë dolarë. Dolar, tani okay. Vinte pjesa fitimi që bën kompania. Tani kompania paguan shtetit kompania, 380 mijë dolarë. Po, dhe ble fishekët. Dhe ble fishekët. Ble fishekët. Tani me por, fishekët, to fishekët demonton po? Dhe gjojnë atyre që është bronz, e shet në treg. Po. Në atë dhe janë 100 milion pra janë fishek, 100 milion her 10 gram. Fishek, her 10 gram se cili fishek. Po. Janë 100 ton bronz, her 4.000 dolar. Që ka qenë në atë kohë në bursë, skrapi i këtyre i bronzit, të fishekve i bronzit, ka qenë 4.000 dolar për tonë, dhe fitohet pra fitimi kompanisë në këtë rast është 4 milion dolar. Okej, okay. Kjo është ajo çfarë pra? Pra, shteti arkëtoi 350.000 dolar, kurse privati arkëtoi 4 milion dolar. Kjo është ajo skema. Kjo është skema. Po të vim pastaj të gjithë. Po, të shohim të tjerat, nëse është gati, zotë me diu, më njofto regjia, lutem. Okej, okay, shkojmë të tabela 2, sa të bëjmë gati lidhje me zotë me diu, po, tabela 2 bëhet fjalë për fishekët e mitralozit të rënd 12.7 mm. Famshëm, po. Kanë qenë 20 milion copë që janë shitur po? Firmës me një çmim më të mirë, se është 0.2 dolar, dhe është përfituar gjysë milioni dolar, është hequr pra 20 milion fishek. Falas. Ktu pse është më e shtrenjtë apo jo? Është më e shtrenjtë. Shitja dhe është fituar gati 2 milion, 2 milion dolar. Dhe është gati shtetit i takon 414. Po. Dolar. Ndërkohë, këto 20 milion fishek të shitur, pra të konvertuar, po, bëjnë 1340 tonë në bronz. Nuk ka rëndësi, shifra finale e fituar në 3 milion dolar. Okej. E njëjta skem dhe këtu. E njëjta skem. Okej. Këtu jemi në fazën e parë fillestare të në fazën që është në VKM. Po. Shkojmë te tabela 3, ju lutem. Ky është municioni për kundërajror. Mos gabosh një 4 grykësh që përdorej kineza nuk e diun. 5 mm, po. Është një nga armë bazë me fjalë Kalashnikovi, ky mitralozi i rënd dhe kanë qenë armë bazë të ushtrisë. Dhe kanë pas shumë. Edhe ky ka pas 20 milion copë. Janë shitë edhe më shtrenjtë. Pra janë bler, si tu ashtë nga firma private, janë bler shtetit ton edhe më shtrejnët, dhe fitimi, heqim transportin, kë është diku të gjysë milioni dolar. Kurse shqitja këtyre, po, prapë, gjysë milion dolar, pra kemi parasysh që janë gjoja të mëdha, bronzi, janë shumë të mëdha, nuk janë gjoja të vogla, dhe kryojnë një peshë më të madhe dhe vim të fitimi total 8 milion dolar. Përfundimisht. Përfundimisht. Kemi dhe tabelën fundore, lutëm, për bërë një logaritë, lutëm regjia e ka gati? Përfundimisht, shteti ka arkëtuar diku të 1.3 milion dolar, ndërsa firma private ka fituar 17.3 milion dolar. Pra është, që këtu, po? Kuptohet skema që është një skemë për fitimi. Po. Kjo është zanafila se për herë parë del, pra, kjo është zanafila me sa duket e kësaj shifrat. Unë nuk marë përsi për tani them që janë komplet të sakta. Po. Unë po të tregoj fabulën, po. Se si ka ndodhur, se si një punojnë si mejkës, oficer, më ka futur në gjep një letër që është ka këtë pasqyrë. Ka këtë pasqyrë. Ato shifrat pak më shumë, pak më pak, po pak a shumë kjo është skema. Kjo është skema. Nuk e dim sa janë të sakta dhe sa nuk janë të sakta. Po shifrat besoj se duhet jenë. Nëse si ka shteti jon, apo i ka fshi shteti tani, jon, pasi mbyllet kjo kontratë. Duhet i kenë këto kompanitë amerikane se janë sakta, unë nuk e di. Po. Pasi mbyllet kjo kontratë ku nuk ndodh asnjë incident. Çfarë ndodh? Nuk ndodh asnjë incident. Çfarë ndodh? Dikush flet dhe thotë që ore janë dhe këto gzhojat e topave 200 mm, dhe kupton ta artilerisë së sërën. Po. Edhe të mortaja. Do pres pak me që se kemi gati, zoti me diu, mi mbrëma.
Faleminderit që pranuat ftesën për të bërë pjesë e emisionit dhe besoj keni rezerva në ato që thot kolegu Dervishi? Jo, unë Denis mendoj që njeriu duhet ketë ca skrupuj për faktin sepse kur flet për një çështje. Po, ju dëgjoj. Duhet pa tjetër që po. Mendoj për atë që ka thot dhe të vërtet në asaj që ka thot. E para njerë nuk kam pas asnjë debat me Zotin Rusmajli dhe kjo është një gënjeshtër e madhe. Ka qenë një VKM me kompaninë. Ka dal kundër. Ose ka paraqitur një farë jo dakordësie. Kam qitë më dëgjosh. Kjo nuk është shumë e rëndësishme. Leta dëgjojmë me diun pasaj ke mundësi, Ferdinand. Po, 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 atyre, po. Atyre, është bërë një VKM. Vëdhëm të lutëm, zotë me diun, ule zërën e televizorit se i ka interferencë. Oke, falenderit. Është bërë një VKM. Po. Si që ka qenë praktika e Ministrisë Mbrojtjes, me kompaninë, si që është bërë në rasin e Barterit, ku janë demontuar tanket në Gërdec, si që është bërë me Agustën e tjerë, pra një kontrat e drejt për drejt me VKM në qeveri. Në atë ko, Ligi Prokurimeve ndryshoj dhe qeveria nuk bënd e VKM të drejt për drejt dhe u kërkua që të bët një akt normativ dhe ky ka qenë debati dhe diskutimi që është bërë me Ministrin e Financave. Ndërsa Zoti Rusmajli nuk ka bërë asë një loj debati dhe kjo VKM e parë nuk është votuar në qeveri. Qeveria ka rënd dakord që të bëhet një VKM normative e cila përfshin të gjithë gamën e problematikës së armatim municionëve. Dhe është miratuar një VKM ku është dakord dhe Zoti Rusmajli dhe Zoti Bode. Pra VKM janë 138 është me vot unanime të gjithë qeverisë. Kjo është e vërtetë. Thatë që ndërtua një skenari, një gjashëm me historie tjera, do në nga këto loj prallash. Zotri, unë kur kam bajt Ministrë Mbrojtje, kam bajt në vitin 2005. Municionet e te për ta 100.000 tonë kanë dalë në vitin 2002, me vendim të qeverisë nanot propozuar nga shefi shtabit asaj kohe dhe Ministri Majku. Detyra ka qenë demontimi, djegja, shitja, shkatrimi i këtyre municionet. Unë nuk jam ekspert ushtarak, them si që ti, se sa të vlefshme ishin ato për ushtrinë, por kam respektuar mendimin e ushtarakve, që këto ishin municionet të përta dhe vendimin e qeverisë. Dhe vendimi qeverisë është detyrë për ministrë. VKM-ja 138, zotri, për të saktonte këto raporte, e para shitja për qëllime ushtarake, dhe bëj me ofertusën e parë. Shitja për qëllime jo ushtarake, muzeale, civile, tjere tjere që hynte dhe kërë rast, e cila bëj me urdhër ministri që militarizimi dhe me uzim të shefit shtabit. Dhe kjo pashtu me ofertusën e parë. Procesi vlerësimit kompanisë amerikane ka kaluar të gjitha halkat e saj dhe është bërë për një vit e gjysëm. Kërkesa ka e parë, kontakti parë ka që në shkurt të vitit 2006 dhe kontrata është firmosur në qershor të vitit 2007. Përveç asaj, duat ju them që sa ka ardhur të kun në djenin time që në korrik të vitit 2006, ideja nga kërkesa nga Meko për kërkesën e kësaj kompanije, unë e kam dërguar për mendim të shefi shtabit përgjithshëm. Meko ka diskutuar dhe këto janë dëshmit edhe të atyre që kanë qenë në gjyq, të mos më lejoj Zoti Matlia në qëpse unë shtoj në gjë, dhe mëtej pastaj është nisur një faks të Ministri Mbrojtjes, pasi s'kishte përgjigje nga shtabi, në dhjetor të vitit 2008. Në dhjetor të vitit 2008, Ministri bën këtë shënim, shefit shtabit përgjishëm dhe sekretarit përgjishëm. Të konsiderohet ky propozim që vjen në një praktik konform ligjit. Pra ligjit. Përgjigja vjen të nesme nga shtabi përgjishëm dhe thotë, që Bërgjita nuk është e përshtatshme, se ishte zgjedhur nga kompania Bërgjita, për shkak se është afër, thotë gjithashtu që municionet nuk i ndajmë si pas materialeve, thotë që baruti propozohet digjet kur është në moshë të vjetër, se mund këtë vendezje, marim përsi për sigurin dhe transportin të shtabi përgjithshëm, dhe përveç asaj thotë që marim përsi për edhe eliminime djegoreve në poligonin që fse do miratojnë poligonet, se ne nuk ishim poligonet demontimi
don për të bërë demontimin e municionit të miratuar me ligj. Dhe kërkesa ka qenë e parë për fishekët, don që u përmendën si kalibra. Dhe në këtë moment, don thuhet edhe një gjë tjetër që ndoshta duhet edhe vlerësuar, që marrin përsi për djegoret, unë tashti se duhet i lexoj të gjitha, fishekët nuk kanë djegore. Përgjigja e ministrit mbrojtjes ka qenë të procedohet si mbas propozimit të shefit shtabit përgjithshëm. Prapa adresuar sekretarit përgjithshëm dhe shefit shtabit. Ok, pra, po thoni, zotë Mediu, që për çështjen e demontimit fishekve ju s'keni patur asnjë lloj ndërhyrje, pra çdo gjë sipas jush është bërë nga shtabi përgjithshëm. Absolutisht, jo vetëm për atë, por asnjëherë nuk kam pas asnjë lloj ndërhyrje. Këtë lloj skeme që paraqiti kolegu Dervishi, ju e konfirmoni apo e mohoni? Ka kështu ka qenë skema apo jo? Kur skemë? Kjo skema e fishekve që shteti fitonte kaq pak edhe një totali. Shteti ka fituar 1.3 milion dhe nga kjo bazë materiale që është dhënë firmës, firma ka fituar 17 milion. A do bësh pak durim, më burë, se do jetë atë ligjit, okej? Po. Atëherë, në kontratën e parë, me fishekët të realizuar nga kjo kompani, janë fituar nga ana e shtetit 1.6 milion euro. Me qënë se zotëria që është aty do të bëj një krasim, po ju bëj një krasim tjetër. Këto fishek digjeshi në Mjekës, në investim për 7.5 milion euro nga NATO, programi për paqë, dhe demontoheshin rreth 11.000 ton për 5 vjetë. Me kompanin SAK, fisheket për 4 muaj janë demontuar 4 ton fishek dhe shteti ka fituar 1.6 milion euro. Edhe deri në fund në Mjekës, shteti vetëm ka paguar edhe transporti municioneve në Mjekës, edhe transporti municioneve me Armor Group, edhe transporti me lëndët kimike, të gjitha bëjnë nga forcat e rrugëtosë. Është brenda ministres? Sepse ka një vendim të këshillit ministrave të vitit 1994, i cili thot qarkullimi i mallrave brenda sistemit ministrisë mbrojtjes bëhet pa pagesë. Këto urdhra që ka bërë ministri për kalim municioni, nuk ka bërë kalim municioni kompanisë SAK, po ja ka bërë ndërmarrjes MEKO. Dhe thuhet edhe në urdhrat e ministrave të tjerë, që pagesa bëhet FOB. FOB do të thot, sigurin dhe transportin e merë përsi për ajë që shet dhe jo ajë që e blem. Pra, kjo është ajo që ka ndodhur. Në qovë se do vendosej, çmimi transporti do të binde çmimi fishek. Pra, ka dhe një investim që ka kryer kompanija, ka prur rreth 12 makineri nga Shtetet Bashkuara Amerikës, që janë koston investim, apo jo? Fitimi nuk është vetëm qa fiton ti nga tregu i shiti, se unë nuk e di aritmetik. Makineri demontimi, 12 makineri demontimi rastën e fishek. Ok, zotë Mediu, me gjitha të, ju lutem, nëse e mbarua, si ke diçka Ferdinand që të... Jo, ideja është që mduket sa e ngatëron pjesën kur demontojnë kombinatet që janë pronsi të ushtërisë, sigurisht që do funksionojnë me kamion të ushtërisë. Kurse kombinati, ky është privat, ky njeri ju është privatisht. Që që si, unë nuk thash gje, unë thash ju e keni kaluar me VKM, ndërsa ka kaluar me VKM, s'ka, ka mbaruar. Dhe njerë, ju thatë shumë gjërat pariteta, po uzinat ushtarake nuk janë parësit ushtërisë. Janë ndërmarit publike, dakord? Dhe uzinat kur marin, do në duke kryuar të arduar nëse munden nga proceset që krye. Financimet e Ministrisë Mbrojtjes kanë qenë shumë të reduktuar në atë kohë, në pa mundësi. Dhe që për ta ditur ju, ka dy studime të kryera përsa i përket situatës Ministrinë e Mbrojtjes dhe për armat i municionit, nga dy ekipet të dërguara nga Sekretari Amerikan i Mbrojtjes në vitin 2001 dhe në vitin 2006, ku përcaktohen dhe kostet demontimit. Ka dhe një plan që është miratuar nga shtabi i përgjithshëm, i përgatitur nga Drejtoria Logjistike, në shtator të vitit 2007, ku përcaktohet si bëhet demontimi, distancat, sasit, lëndës eksplozive e tjerë, dhe kostot e këti demontimi. Pra, unë kisha një detyrë si Ministër Mbrojtje, në bas të vendimi këshillit ministrave të ligjit, në bas kërkesave të NATO-s, që duhet bërë demontimi. Zotë Mediu, se e besoj, do shta do të duheshin shumë orë për ta shtjeluar të gjithë, por po ju bëj një pyetje që është më përmblese. Pra, nëse do shta ju nuk do të pranoni që në këtë ka patur, ose është një aferë korruptive, pak të nga këto shifra që dini, që dalin. Por, pyetja është kjo, nëse ka, si pas jush, nëse ka sot, ose nëse gjukoni se ka një aferë korruptive,
kjo afer është në përgjësi e shtabit ushtrisë dhe ju s'keni asnjë lloj përgjësie, se duket sikur edhe mbrojtja juaj në proces sot është më tepër një sulm ndaj shtabit se sa mbrojtje ndaj spakut apo ndaj kudion. E para se e gazetar, unë, zotri, nuk akuzohem për korrupsion. E qartë, pa tjetër, po ne po flasim për... Po tjetë e qartë, mos e thua e kështu si që thua. Jo, unë nuk të thash përgjësi tuaj, zotë me di, thash, a mendoni që ka përgjësi shtabi i përgjithshëm në këtë afer korupcion, apo jo? Kjo është nuk është korupcion, nuk është korupcion. Zotëri, edhe njerë, zotëri, unë po ju them mënyrën si funksionon Ministria e Mbrojtjes, qëllimi që ka pas Ministria e Mbrojtjes. Unë nuk jam as gjyqtar, as prokuror. Unë ditë them që kam bërë detyrën time si ministrë. Analizën e përgjësive e ka institucioni gjykatës dhe i prokurorisë. Është bërë një gjyqë për këtë, dhe jo për krahthyer. Është bërë për autoritetet më të larta ushtarake. Unë nuk po përcaktoj përgjësitë e tyre. Por ju duhet dini edhe një tjetër, ndryshe nga ministritë e tjera. Ministria e Mbrojtjes funksionon me dy struktura. Struktura e shtabit përgjithshëm që është ushtarake dhe struktura civile. Ministri i Mbrojtjes është civil. Në rregullën e funksionimit të Ministrisë së Mbrojtjes është kur ministri nxjerr një urdhër të përgatitur nga stafi i tij civil apo ushtarak. Është detyrimi i zbatimit të urdhri nga, dhe në qëfë se adreson zbatimin e urdhrit në strukturat ushtarake, këto struktura kanë detyrimi për të bërë urdhra dhe uzimet për kace për të detajuar procesin. Si që deklaron sot edhe Zoti Ferro, i cili ishte një nga ekspertët e vjetër të armatim municionit. Nuk di deri tani, Zoti Denis apo edhe noj tjetër, që në njerit këtë ngritur kishën e përgjësiset këtë tënë që më tha ministri që duhet bësh të apo duhet bësh atë. Unë si ministrë përgjë kam respektuar mendimin e ekspertve civil dhe ekspertve ushtarak. Ky ka qenë detyrimi im. Zotë me diu, kam dhe i pyetje që lidhet në fakt me atë që farë dolli pas kësaj kontrate e fishekësh, që si që tam nuk pati asë një incident, të lutëm. Detyrimi është ky. Unë duhet të respektoj për çështjet ushtarake mendimin e këshiltarve të mi ushtarak, që është shefi i shtabit përgjithshëm dhe komandant e forcave. Komisioni i kategorizimit i cili përbëhet nga ushtaraket më të lartë të armatim municionit. Dhe këtë kam bërë. As kam shtyrë njeri, as kam përcaktuar kalibër, as kam dhënë kalibër. Biles po ju theme një tjetër, në komision e parë të çmimeve është përjashtuar një municion se pretendoi që dilej më mirë në uzinat ushtarake që ishte kalibri 37 mm. Po ti ishte ashtu, ministri, do si shtoni ju që pas ka pas interes, do shtynde që të merë dhe kjoj kalibër tjetër, apo jo? Jo, këtu e kisha pyetjen, pra, si pas jush, duke qenë se ka kaluar shumë vite, pse kjo kontrate fishekve, kontrate parë, nuk pati asë një incident, pavarësisht shifrave, po shifrat nuk e zëvënsojnë, absolutisht, shifrat nuk e arra si problem në krasim e jetë e humbura. Pse u kalua në municion në predat të kalibrit rënd, që më pas shkaktuan atë që shkaktuan. Si pas jush, pse nuk u la deri aty të këfishekët, po u kalua të diçka më e madhe, që mesa duke ato ajo fabrik nuk kishte kapacitetet për ta menaxhuar. E kuptova, pyetjen. Atëre, para njerë, kur ju thoni që ana ekonomike nuk ka vlerë, mbrojtja e interesa ekonomike të shtetit, është detyrë për ministrin. Jo, thash, sa do të korupcionet këtë patur kjo aferë, nuk krasohet me humjen 26 vetëve, për këtë e këtu e kishe thelbin. Ska nevoj të apëni ju atës, e kam deklaruar në gjukate, do në pavarësisht se s'kam përgjësi ligjore, e kam ndjerë dhe kam kërkuar 10 familjarëve që kanë ndodhur ajo çështje dhe kanë ndorëqen për këtë punë. Por ajo që po t'ju theksoj, ka një kërkesë të dytë kompanisë të ardhur në muajin shtator, para se të përfundonte procesi i kontratës parë. Dhe prapë ministri i mbrojtjes e ka adresuar për gjykim te shefi i shtabit përgjithshëm. Dhe shefi i shtabit përgjithshëm bashkë me drejtorinë logjistike, siç duhet ndodhë normalisht, e ka dërguar këtë kërkesë, këtë mendim në datën 17 shtator të ministrit, duke thënë që kjo kërkesë është e blefshme, demontimi industrial i kësaj mënyre është jashtëzakonisht i mirë, kërkojmë kohë për të evidentuar këto municione dhe ndër të tjera thotë që kërkojmë edhe kohën për të bërë procedurën përsa i përket kësaj kërkese. Dhe Ministri i Mbrojtjes ka vënë shënimin të procedohet si pas propozimit të shefit shtabit përgjithshëm. Kërkesa e kompanisë thoshte që ne kemi bërë investime, ne po ashtu kemi teknologjin, ne po ashtu kemi edhe nevojën për të investuar në drejtime tjera
për Djegore, Lëndplase, dhe kjo kërkesë është përsëritur dhe në datën 25 tetor dhe 29 tetor nga ana e kompanisë nëpërmjet kompanisë amerikane nëpërmjet MEKO-s. Dhe kjo është ajo që është e vërteta. Për sa i përket pastaj mënyrës si është proceduar, janë mbledhur komisione kategorizimi, komision çmimesh dhe urdhri i ministrit që juve thoni është përgatitur nga shtabi përgjithshëm, specialistë armati municionit, shefi armati municionit, drejtori logjistikës, ka kaluar hallkat e tjera dhe pastaj ka ardhur tek shefi i shtabit përgjithshëm dhe drejtori juridik pa ka ardhur tek ministri i mbrojtjes në zbatim të vendimit Këshillit Ministrave numër 138. Dhe ministri i ka të përcaktuara detyrat e tij në vendimin e Këshillit Ministrave ndër komisionet. Okay. Është i vetmi autoritet që ka urdhë të drejtë. Zoti Mediu, me sa kuptova, pra gjithë sipas jush çdo gjë është bërë nga shtabi përgjithshëm, edhe vlerësimi i vendit, edhe vlerësimi le të themi i kapaciteteve të kompanisë, pasi ka kaluar, pasi ka ndodhur kjo ngjarje, mendoni që ka gabuar shtabi përgjithshëm? Denis, edhe një herë, kur të flasësh i korrekt me mua. Jo, nuk thash që është faj, nuk thash që është faj shtabit përgjithshëm. Jo, nuk thash faj, e kanë përcaktuar ata. Tash kam respektuar mendimin e civilve dhe ushtarakve të Ministrisë Mbrojtjes, gjë që është e drejta dhe detyrimi im. Po. Kam respektuar mendimin e çdo niveli ushtarak dhe çdo niveli civil. Unë nuk jam autoritet që përcaktoj përgjegjësit. Përgjegjësit i ka përcaktuar VKM-ja, përgjegjësit i përcakton urdhri i ministrave. Sa përdodhen, ndoshta se keni dhe juristë aty të nderuar të respektuar. Atëherë ministri detyrohet nga kushtetuta, detyrohet nga ligji, marrëdhënie ndërkombëtare, vendimet e Këshillit Ministrave, urdhrat e kryeministrit. Kurse autoritetet e ministrit, siç është shtabi përgjithshëm, kanë edhe urdhrat e ministrit dhe autoritetet e tjera civile dhe ushtarake. Ato që janë poshtë shefit shtabit përgjithshëm, po ashtu kanë dhe detyrime të tjera. Pse ndodhi aty? Un kam nxjerr dy urdhra, Denis, në korrik, edhe në urdh, edhe në dorë mos harroj. Don që kërkova që në çdo javë ti raportoj komandantëve të forcave për zbatimin e urdhave dhe problemeve që kishin forcat e armatosme. Njëherë në dy javë këta i raportonin shefi shtabit përgjithshëm. Njëherë në muaj mblidhej kolegji i mbrojtjes, bë obligoha dhe veten time, vetëm e vetëm për pas të marrëdhënë sa më drejt civile ushtarake dhe zbatimin e detyrimeve që kishin. Për më tepër, çdo të hënë ka pasur një takim që zhvilloi ndër ministrin, shefit shtabit, drejtorive, të cilat me matricë raportonin në mënyrë të përjashtme probleme. Nuk ka asnjë ankimim, asnjë rezervë në Ministrinë e Mbrojtjes për këtë çështje. Ka vetëm një rast kur policia ushtarake në muajin maj, mos gaboj, ka vërtetuar që në Gërdec po bëheshin punime të parregullta duke shkatruar ambientet e repartit ushtarak. Dhe ky raport i policisë ushtarake ka ardhur tek unë dhe tek shtabi i përgjithshëm. Ishte një raport mujor. Shënimi im ka qenë që të ndërtohet një urdhër ku të procedohen penalisht dhe administrativisht të gjithë ata që kishin kthyer ligjin. Ky ka qenë qëndrimi im, nuk ka pas asnjë raportim tjetër deri ditën që ka ndodhur Gërdec. Okay. Është konsideruar histori suksesi në forcat armatore. Ka qenë transparente, është deklaruar në dokumenta që kemi çuar NATO-s, kjo marrëveshje me kompaninë SAK, që është një kompani amerikane, që ka punuar në Izrael, ka punuar në Itali, ka punuar edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Okej, okay, zoti Mediu, besoj se nuk kemi më, besoj se duhet t'jap fjalën dhe kolegëve. Pra, unë këtu e kisha thënë, ju sot pasi ka kaluar gjithto vite, prap nuk mendoni që ishte gabim në pa hyrë të përgjësia askujt, ishte gabim ajo që ndodhi, ajo që u planifikuan në Gërdec, apo e shikoni thjesht si një le të themi pakujdesi apo qoftë edhe një konspiracion nga jashtë siç jeni shprehur së fundi. Denis, atëherë po ja përgjigje për dyja. E para, demontimin vetvete është një proces i rrezikshëm. Dëshmitari sot ushtarak me përvojë tregoi raste kur ka pasur edhe gjatë demontimit nga forcat e armatosura humbje jete. Disa herë në Dhëmblan, në Gramsh e tjerë, biles në Gramsh me një kompani amerikane, një marrëveshje që ne kemi pas me Departamentin e Shtetit. Por po i lë këto edhe më përpara, biles në vitet 60 u tha. Por po vazhdoj një çik në këtë logjikë që thoni ju. Demontimi ka disa rregulla. Depozitimi i municioneve ka disa rregulla, të cilat janë tërësisht ushtarake. Që përcaktohet sa municion depozitohet në një vend. Sa janë distancat nga depot e tjera?
sa është mbushja eksplozive këtyre municione. Se ti mund të qosh 1000 ton, pse nuk u bë VKM për predhat e mëdha. Don ti mund të qosh municione, mund të qosh, do të thon 100 ton predha, mund të qosh edhe 2 ton predha. Varet, do të thon dhe urdhri i ministrit e ka pasur që do të qohet aq municion sa demontohet brenda ditës. Pra nuk lejon. Pra pranoni që janë shkelur procedurat aty. Pavarësisht kush i ka shkelur. Rregullat e procesit demontimit, depozitimit municionit, sasive municione që janë çuar, padyshim që kanë qenë shkelje. Depozitimi i barutit është bërë jashtë territorit që ne kemi dhënë me marrëveshje, brenda repartit ushtarak, dhe depozitimi i barutit në kontener, për gjykimin tim, ka krijuar bombë artificiale, por këto s'kan qenë dieni të ministrit. Ok, jo, nuk, po, nuk ishte pyetja kjo, thjesht, pra, do doja pikrish këtë që ju tha, pra, pa dyshim ka patur gabim aty, ose jo gabim, po ka patur shkelje të standardeve. Po të ishin respektuar regula Denis, nuk do kishte ndodhur shpërthimi. Ok. Mund kishte pasur dhe fatkeqësi, se ka ndodhur më mbrapa në Poliçan, uzinë ushtarake. Por jo në ato përmasa. Zotë Medi, unë të falenderoj, se nuk i kam dhënë fjalën as kolegëve. Po. Më të thënë një tjetër, nuk kam thënë unë që skenar nga jashtë. Prandaj kam kërkuar që mbledhja e Këshillit Sigurisë Kombëtare të zbardhen deklarimet që kanë bërë drejtori i Shërbimit Informativ Kombëtar, drejtori i Shërbimit Informativ të Ushtrisë, dhe po i hap edhe atë dëshmi që kam thënë, bashkë me drejtorin e Shërbimit Informativ të Ushtrisë, rreth 1 muaj, 20 ditë para se ndodhte Gërdeci, kemi qenë të dy në Bruksel në një vizitë zyrtare. Kemi takuar dhe drejtorin e zyrës sigurisë të inteligjencës NATO-s. Dhe është thënë që kini kujdes para marrjes tezës për ndonjë ngjarje të jashtëzakonshme. Dhe unë nuk mendoj që Shqipëria është i rast përjashtues në problemet që kanë të bëjnë me këtë antarësim NATO apo situata gjeopolitike. Por kjo nuk ngelet mua, e kam thënë e përjashtoi nga pjesa e procesit. Po është turpi i shtetit që mos ditë bëj analizën e çështjeve të sigurisë edhe në raste të tilla. Zoti Mediu, të falenderoj për këtë ndërhyrje dhe besoj derisa me sa duket do jeti procesi gjatë, do të kemi mundësi që ndoshta në një edhe duke ju ftuar në studio ta trajtojmë ndoshta edhe më me detaje këtë proces. Nëse do të dëshironi gjithë. Patë them edhe një gjë tjetër, meqense do mfali vetëm një fjali. Po. Tem Ferdinandit. Ekspertiza ekonomike e prokurorisë nuk ka gjetur asnjë lloj humbje, që thot Ferdinand. Asnjë lloj humbje, kanë ndërtuar grup ekspertësh ekonomik ata për këtë çështje. Mirë, kjo është tjetër gjë, kjo puna e gazetarit është tjetër gjë. Kështu që besoj nuk është se po flasim për prokurori të kulluar dhe ta marrim si një etalon të vërtetës. Tenis ka qenë proces gjyqësor. Okej, dakord. E pra, dhe aktet e ekspertizës nuk i ka bërë palambrojtësi, aktet e ekspertizës i ka bërë prokuroria. Okej, faleminderit zoti Mediu. Ndërkohë, rikthehemi në studio, nga një, le të themi fjalisë, se do kthehemi pas publicitetit të zoti Vokshit të treve dhe pastaj do flasim më gjërë. Si e pat këto dy qasje, pra qasjen e gazetarit dhe qëndrimin e politikanit Mendiu? Drejtësia ka të parimin e dëgjimit të dyja palëve. Po. Dhe besoj se me qenë se është marrë përsi për që të trajtohet edhe publikisht ky proces, duhet të ndiqen edhe rregullat e gjykimit dhe gjykatës, që dhe në publik të dëgjohen të dyja palët. Mm-hmm. Pra të dëgjohen edhe ata që paraqesin këto fakte dhe këto shifra, por edhe prapësimet e zotit Mediu. Pra është diçka rutinë dhe normale. Pra shikojmë si diçka normale në një vend demokratik ku lejohet ky kontradita. Ta. Në vendet diktatoriale nuk lejohet, kemi një palë, ndërsa përderisa marrim përsi për ta kalojmë nga gjykata në publik ta. Dhe në media, duhet dhe në media të ndjekim këto rregullat e gjykatës dhe të dëgjohen të gjithë ata të cilët kanë diçka për të thënë. Pra unë e shoh si diçka komplet normale. Okej. Matlia, këto të dhëna ju bën përshtypje sot se besoj je një nga njerëzit që e marr edhe stërmar me Gërdeci. Kishe dëgjuar këto dhëna? Po, ja marr, kam dëgjuar të dhëna, patjetër që shifrat mund të jenë, domethënë, po, luhatshme, por gjithsesi, domethënë nuk ka qenë fare në fokusin ton për të marrë me këto shifra, sepse ne jemi marrë me aspektin e çështjes që ka të bëjë me standardet e sigurisë dhe me sjelljen e tragjedisë. Ky aspekt ka qenë më pak i rëndësishëm për familjarët e viktimave, për të plagosurit. Ata domethënë nuk e kanë shmuar të rëndësishme të pjesë, sa ka fituar, kush ka fituar, etj. Po, patjetër, patjetër. Sa janë kursyer. Drama e tyre është më e madhe sa nuk mund të mendoj për këtë. Por kjo ka qenë. Por a është kjo zanafilla që e një
e një kontrate që kishte dhe Joshje brënda që më pas, Joshja u bë, lakmia u bë e më e madhe dërsa shkuam të ka jo. Atër, në shdo kontratë publike, që do dhe gjë që ka, e ka brënda fitimit. Autostrada, një gjë, gjithmonë, eksiston mundësia të këtë Joshje. Kjo është thjesht një proces që jam dakord me idenë që domethënë demontimi ka qenë i nevojshëm në kuptimin e interesit publik. Vazhdon bëhet kudo, domethënë armatimet gjithmonë mbas sa kohë është hiqen nga përdorimi dhe demontohen. Por aty ku ka gjithmonë interes publik për të bërë diçka, ekziston edhe mundësia të përfitojë dikush edhe në mënyrë pa drejtë. Pra, kjo gjë pastaj takon sigurisht gjatë gjykimit nuk kemi arritur akoma atë fazë që të merret analizë të bëhet domethënë kjo po themi Janice Mirfield me se nuk është bërë, kontabël. Se, po tha me diu që gjykoria nuk është bërë tek ai gjykimi atje. Po flasim për këtë gjykimi këtu tani. Okej. Okay. Domethënë, ky është i gjykim që po bëhet po zhvillohet me rritin e zakonshëm, që do thotë që çdo provë do merret atë sa gjyqi. Deri tani janë futur vetëm dokumentat, që nuk është përmend asgjë deri tani, sepse nuk është dhënë akoma vlerë atyre dokumentave, aty 90% e çështjes sqarohet nga dokumentacioni. Një pjesë e vogël, më pak se 10% do thoja unë, sqarohet me anë të shpitarëve dhe dyshimtarët ende nuk kanë mbaruar. Madje do jemi ende në fillim. Po. Do ketë ekspertiza, do ketë shumë gjëra që do ketë dhe ekspertizë kontabile për këtë pjesë, do ketë ekspertizë tekniko-ushtarake, do ketë shumë lloje gjërash tjera që është i proces ende i gjatë për të zbardhur. Okay. Pra kjo pjesë me të vërtet nuk është se më bën shumë përshtypje në kuptimin e asaj çfarë unë jam investuar në çështje. Po. Çështje që kanë bëjë pasare standarde sigurisë aty pasaj. Do diskutojmë pas. Është rëndësia për neve. Romeo, shumë shkurt se do kthehem publicitet, se kam kaluar për shkak ndërhyrjes së ish-ministrit, kemi kaluar pa kohë. Po. Po mirë tani ne nuk e kemi sikletën e Fatmirit, ka gjithë drejtën e Zotit të shprehet për veten. Edhe ne kemi folur nëpër media, kështu që aty duhet të jepet kohë mjaftueshme. Këtë jam dakord me ta. Miku përball. Unë mendoj që në me shikim përgjithshëm, ta. Dhe me atë që tha Ferdinandi, Pargjiti Ferdinandi, dhe me atë që tha Fatmiri, u ka konstatuar që në vijushmëri, dhe me thënë, ne vuajmë nga një parametrë që mungon në gjithë punën tonë, dhe me thënë, si shtetë, po edhe si shqiptarë, dhe nuk bëjmë risk analysis, da. Analiz risku. Na mungon përveç analizës riskut edhe e që quatë compliance, da. E cilë është kontroli. Pra, ne lëshojmë njerëzin punë, por nuk arrim do të kontrollojmë. Dhe nuk e kemi ndërtuar. Na duke se u kursem, po fakt kemi prekur. Dhe mungesa si, standarde... Edhe si jurist je marrë me kontrata, çfarë kontrata është kjo? Ju lutem i kthe pak të tre të tabelat. Po duke me këtë që thot Ferdinandi, është një kontratë në dukje. Pa me pa hyrë tek ajo gjë më e madhe, jemi thjesht te zanafilla, pra. Po, kjo gjë e vogël që më pas do prodhonte. Atë që thot Fatmiri, unë respektoj që ka një du të bëjë dhe një zbëjtje tjetër, pra du të me zvogluar që fitimin. Po, këto janë kontrata që në dinin time, edhe që fërë kam lexuar unë, lidhe me korupcionin e pasër, është që ja jep një outsourcing, me shërbim outsourcing për të bërë një punë, që edhe mund të bësh vetë, e jep me një shmim farër të ullit, po në basë një shmimi, kështë nuk është shmimi real që ti, ose që fitimi madhë që ja i fiton e i tjetëri, se në fitimin e madhë që i fiton e i tjetëri, është edhe thesi i personit që është i korruptuar dhe që ka mundësuar marrëveshjen. Problemi tjetër është do të doja, të mos ishte e vërtet, por nëse është e vërtet, leta ta shprejë, të më thënë, e kemi dëgjuar si fabul, do të ishte e rëndë, po dhe mund të ishte e vërtet, që ka ndodhur një ndërhyrje nga jashtë, po ndodhë për ditë në Rusi, çdo javë nga një fabrikë municioni po shpërthen, po dihet se kush e bën dhe kush e me përgjësinë. Nëse ka ndodhur, Fatmiri ta thot tani se sot është dita për ta thënë. E të paktën ne themi që nuk ishim ne armiku vetvetes, po ishte edhe i tjetër. Edhe nuk unë e ruaj si alibi. Përfundimi është që ushtria shqiptare për shumë vite nuk ka shkuar drejt armatimit, po drejt çarmatimit. Po. Çfarë kam dëgjuar në komente? Mund të jenë futur njerëzit për shitur skrap, po fa ka shitur tanke. Dhe tanke mund të ketë qenë me letra si jashtë përdorimi, po mund të shkojë me këmbët e veta dhe mund të ketë dalë në luftime edhe në Afrikë Qendrore, edhe në Afrikë Veriut. Da. Pra, ne kemi parë të shtyllur kryesore kur janë ngritur shtetet, to 2-300 vjet të teorisë shtetit, të gjithë shtetet perëndimore të paktën, edhe fillojnë nga Kira që është në ekstrem lindje, janë ngritur përreth ushtrisë. Kurse ne kemi thyer atë shtyllur kryesore të shtetit, sot jemi pa një ushtri që ka
paka shumë aq punoj sa ka dhoshe e, domethënë, ose pak më tepër. Po. Pra nuk kemi shkuar drejt forcimit të kapaciteteve ushtarake dhe të jemi të paktën dikur me atë sistem, ishi sistemi mungesës lirisë, po ishim krenar për ushtoj që kishim. Oke, mirë, të falenderoj Romeo, ndërkohë falenderoj dhe avokat Vishën, i cili ka qenë gjatë gjithkohës në lidhje të drejtë për drejtë, por për shkak të ndërhyrjes vetë ministrit, ish ministrit, besoj do të ishte e pa vend ndërhyrja dhe e avokatit. Ndërkohë shkojmë publicitet dhe rikthehemi me të ftuarit. Rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit, në fakt do të kthehemi aty ku e lam Ferdinand, po do doja pak më të ishe më preciz se për shkak të ndërhyrjes nuk kemi edhe shumë kohë dhe do doja të përfshija edhe miqtë e panelit. Atëherë, kjo ishte kontrata e parë që kishte të bënte vetëm me fishekët. Çfarë ndodhi dhe ku nis rreziku që më pas shojë tragjedi? Problemet kanë nisur me gjojat e mëdha. Po. Jo me këto që ne pam. Jo me këto. Kto u bën në rregull, gjithçka mbaroi. Ishte me VKM. Gjithçka ishte e rregullt. Problemi nis me gjojat e mëdha. Me fjalë, ideja është dikush e ka qujtë hapi Oreksi, mund të jetë edhe kështu. Sepse kanë shkuar makinat e ushtrisë për 10 predha, për të marrë 10 predha të mëdha, në njëre partë në fund të Shqipërisë dhe kanë sjellë në Tiranë. Pra që është një super harxhim. Tani problemi është që VKM-ja parashikonte vetëm këto 3 lloj fishekësh, nuk i parashikonte predha të mëdha. Atëherë, është bërë një urdhër që në këtë rast na vjen me peshën e VKM-s, që nuk duhet të jetë saktë. Domthonjë që duhet të ketë një problem këtu brenda. Dhe ky urdhër është nënshkruar nga ministri. Pra, këtu nisin problemet, sepse ne problemet në kanë ardhë pikrisht nga gëzhojët e mëdha. Oke, okay. Në urdhër parashikuar në gjitha këto kalibra të mëdhej? Tani, pati edhe një problem, sepse hetusit asaj kohe kanë zbuluar në kompjuterat e MEKOS një korespondencë me kombinatet. Kemi pas 3 kombinate demontimi në atë kohë, një në Poliçan, një në Mjekës dhe një në Gramsh. Korespondencë. Dhe i pyesni që ai demontoni ju këto predhat e mëdha? Dhe dikush thoshte unë demontoj 3 kalibra, një tjetër 3, 5, një diçka e tillë, të gjithë kthejnë përgjigje që ne i demontojmë këto. Por këtyre s'u interesonte, u interesonte që ti sillni në Gërdet sepse këtu bëhej loja. Dhe ç'ndodh? Thërriten nga Pinari në të zyrat e MEKOS 3 krye inxhinierët, jo 3 drejtorët, 3 krye inxhinierët, të cilët çuditërisht vinë dhe me vula me vete. Dhe ato 3 vendimet, ato 3 përgjigjet e para që ishin sjellë që ne i demontojnë, me fjalë ribëhen, vullosin nga krye inxhinierët dhe thonë që nuk i bëjmë. Dhe kështu i hapet rruga demontimit në Gërdec të predhave të mëdha. Këtu del dhe një tjetër ide. Këtë barutin që me VKM do azgjësohej, çfarë do bëjmë? Po. Dikush thotë që ky po shitet. Azgjësim do thotë Ferdinand që të fjalë, mbarove punën në ditat e sasinë që ke. Paketon apo digjet? E djeg diku në një vend në mënyrë parazikshme ose në mënyrat që i din ata. Po. Pse të mos nxjerrin fitim dhe nga baruti? Nga baruti, po. Dhe dikush hedhi den apo gjen lidhjen që kjo mund ta shesin me Belgjikë. Dhe këtë ka pranuar dhe Ylli Pinari këto ditë në ai thot 300 ton, në shitur 300 ton, po besoj se shumë e zmadhur, mund të jenë 3 ton, që është një fjalë dhe duhet të jetë baruti i këtyre fishekëve të parë. Është çuar dhe shitur me anije, është çuar dhe shitur në Belgjikë. Tani, mua më rezulton, po. Dhe flas gjithmonë nga hetimi i parë, ja sa kohë që unë kam ndikuar me shumë kujdes. Po. Mua më rezulton që tratativat për punën e barutit i ka bërë sekretari përgjithshëm i Ministrisë Mbrojtjes, pra një civil. Për barutin. Edhe një, në VKM nuk parashikohet shitje barutit. E qartë. Dhe grumbullimi që vinte, pra se duhet ta grumbullohet i këtë barut, në momenti që ka shpërthyer me fuqin e një të shtatës një bombe bërthamore, ka qenë një konteneri plot i mbushur dhe një kontener i mbushur për gjysmë apo diçka e tillë, dhe atë shpërthimin e madh e ka bërë ai konteneri i mbushur dhe i, si thua, i izoluar, sepse ka bërë shpërthim të plot. Tjetër problem që anë del, gjithmonë për këto. Jo, s'ka qenë thjesht një kontener, ka qenë 30-40 kontener të mbushur. Pra ndaj ka qenë aqë... Nuk e di, pra ky
edhe njerë, ky, zotëria, ky i Mejkos, thot, shitëm 300 tonë. Unë mua më duket shumë 300 tonë. Është një shitje që ka ndodhë në një moment saktuar. Ajo është bërë ajo shitje, tani pritej të bëhe shitje e dytë, kjo që shpërtheu. Po janë bërë disa shitje, nuk është vetëm ajo. Unë kështu e di. Tjetër, çfarë di unë, do të thënë çfarë më bie mua që mund të peshoj, mund t'i peshoj me diut, ose jo, nuk e di. Është ka krijuar një komandë të Forcës së Bashkuar në Durrës, që është marrë kryesisht e drejtuar nga Shpëtim Spahiu, që është marrë kryesisht me transportin e predhave. Ose ka pasur këtë si dhe hetimit në atë kohë është duhur edhe si strukturë paralele. Po? Këto janë, që peshojnë me diut, pra urdhri, që ka anashkaluar, apo njëruar, apo ku diun, pra, sepse dhe pjesë e dytë, dërsa u bënë ato fishe këtë vejgjil me VKM, duhet bëshin dhe predhën me VKM. Se su bënë predhën me VKM, ka lëshuar urdhën me diu, këtu mund të ketë përgjegjësi, unë nuk e di, këto e punë. Ore dhe fund janë e flasim. Unë flas si tip, sepse më pëlqen të them të vërtetën, dhe nuk kam frikë të them të vërtetën, sa do të më shantazhojnë, se kam problem të pjesë, se kam pas asnjëherë. Por, nuk besoj se flas unë dhe shënon Spaku. Spaku i ka aty dokumentat. A se luan topi fare se flas unë, flet me diu, flet tjetri. Ne po flasim këtu për të informuar me ato që dim opinionin publik, me ato bindje që kemi ne. Unë kam bindjet e mija, unë këshuj digjerat, unë kam qenë gazetari që kam ndjek ma afër të historia tere. Okej. Okay. Dhe kaq. Mirë, ndërkohë, po. Zoti Batlia, ju si keni parë seancat, pra, edhe duhet të kthehem pak, ka një betejë mes pjesës politike dhe pjesës ushtarake në këtë çështje? Se kush e ka përgjegjësinë? Shikoj, nuk është, jo, përgjegjësia domethënë është e përzier. Madje dhe vetë veprat penale që kanë ngritur si akuza prokuroria, nuk është vetëm shpërdorimi i detyrës për zotin Mediu, është edhe një nen i posaçëm i kodit penal ushtarak, që është shpërdorimi i detyrës në bashkëpunim me kuadrin e lartë ushtarak. Pra, tu po flitet për idenë e prokurorisë që kemi të bëjmë me një situatë mikse, të përgjegjësisë së të dyja palëve. Ushtria, po themi, organi më i lartë, shefi shtabit përgjithshëm dhe shtabi përgjithshëm që janë, për shembull, në momentet e para kur është përcaktuar Gërdeci si vend, duket që nuk ka qenë e përfshirë. Paktën deri tani po na rezulton që vendin për ta caktuar të, siç po përpiqen, po themi, të paraqitet situata atje, është që e kanë vendosur herë del amerikanët, herë del apo ishte Mejko, herë del që e kanë bërë këto të dy palët bashkë, kështu me radhë, por që në fakt nuk duket që kundi shtabi. Mejko është të gjë. Mejko është ndërmarrje tregtare. Pra deri tani nga evidenca që ke parë në proces nuk del shtabi si shtabi thonë se ka dhe shikoj, do të kuptojmë gjë. Proces si fillim janë marrë gjithë dokumentat, janë bërë pjesë dosjes. Po. Për to nuk është folur, por dokumentet janë aty. Domethënë, pse sepse palët gjithë i njohin dokumentat. Një gjykatë, një prokuror, njohim ne, njohin gjithë. Dëshmitarët është procesi që ki nga dalë, sepse pyetën e, do të kalojnë shumë seanca që të pyetën gjithë, dhe duket sikur po zgjat procesi për shkak të dëshmitarëve. Ndërkohë, siç e thashim në fillim fare, pjesa më kryesore që hedh dritë mbi çështjen janë dokumentat. Po. Në dokumenta rezulton për shembull që në momentet e para si e thash, shtapi nuk e kishte idenë. Madje ka i korrespondencë interesante me Bashkisë Vorë dhe ministrisë rasti konkret, ku Bashkia Vorë kishte një ide që ta merrte këtë zonën e repartit të tankeve, prona numër 126 i ishte ushtris, ta bënte fush futbolli për banorët e zonës. Për para se ndodhe gjitha afera, për që vinë Gërdeci. Në të njëjtën kohë që bëhet fjalë që nga ana tjetër diskutohet ta bëni Gërdecin vend për demontimin. Po, Bashkia Vorë Bashkia Vorë kërkonte zyrtarisht ta merrte nga ministria këtë pronë për ta bërë fush futbolli, po. Dhe, më mire pas ka pas Bashkia Vorë. Jo, shumë mire kishte si qartë, des, edhe për njerëzit e zonës së po. Dhe në këtë moment duket sikur do ka një korrespondencë shkresore që vazhdon, i kërkohet mendim edhe shtabit përgjithshëm. Çfarë mendimi keni ju? Ata vazhdojnë kanë këmbime, jo po japin opinione etj etj, domethënë dhe kjo zgjatet deri nga maj, fundi maj, fillimi qershori 2007. Po. Ndërkohë që urdhri për të filluar domethënë demontimin e Gërdec është 25 prill. Po, e qartë. Tani, imagjinori domethënë kur shefi i shtabit vazhdon akoma flet për këndin sportiv në Bashkinë Vorë. Në Bashkinë Vorë. Nga ana tjetër dikush tjetër kishte shtruar terrenin nga krau. Për ta bërë gjë tjetër domethënë. Po, e qartë. Pra duket që shtabi nuk ka qenë përfshir kaq mirë. Nuk ka qenë Mejko, ka qenë amerikanët etj etj, ka qenë ministria. Mejko duket sigurisht ushtarake, por është ndërmarrje tregtare pastër. Merr vesh ka fishe këtë kuptimin sa shitën e sa blien, por nuk merr vesh ka proceset ushtarake në vetvete, se nuk është ndërmarrje tipike ushtarake.
Madje edhe vetë Zoti Pinari në dëshminë e tij tha që nuk është as specialitetin ton që të kujdesemi për edhe për sigurinë e demontimit vetvete. Po. Ai ka kundërshtuar, e ka dhënë para prokurorit. Është më shumë ndërmarrje tregtari, pra. Po, pra nuk kemi. Intereson fitimin fund. Është fare misionin ton, domethënë okay. Që ne marrim një komision fundfare përqindje nga shitjet, kaq. Dhe kjo pjesë thua është kjo pjesë e ministrisë më tepër. Pjesa pasaj më pas, ku futet të loj shtabi, është pjesa e urdrit të dytë, kur fillojmë bëtë fjallë për pledat e mëdha. Kjo pjesë, urdri, jo, po. Ku a i urdër, dhe më thënë, ishmangë forcat armatosura nga mbikëqyrja, VKM-ja kërkon të që do bëjnë në mbikëqyrjen e rep forcat armatosura, gjithë procesi. A i urdër e shmangë, po a i urdër ka kaluar edhe nga shefi shtabit, ka kaluar edhe nga ushtarak. Dhe këtu tash do të kemi të bëjmë një situatë përgjegjësie mikse. Unë nuk jam të akord me të idenë që me qënë se janë marë mendime dhe është respektuar mendime u shtarakve, nuk ka përgjegjësi dhe ministri. Ta. Përgjegjësi kanë të gjitha të persone që japim vlerë juridike në futfaraj dokumenti. Ne shofim çdo ditë, çdo zyrtarit i shteti, nuk është se uret vetë kompjuter dhe shkruan gjëra të pasaj firmos. Dikush ja përgatit, dikush i jep një vendim. Ai e firmën në fund. Dhe futfaraj do mbaj përgjegjësi dhe titullari institucionit kur bën diçka që është kundra ligjit. Dhe kjo, si përmitari këtu, kishte një problem shumë madh me heqjen e ushtrisë nga mbikëqyrja operacionit, për sa i përket standardeve të sigurisë. Këtu filloi dhe u çorodit çdo lloj gjëje më brapa. Nga një proces që kishte ca makineri që futeshin ca fishek tek e tek dhe zbërtheheshin, kaluan tek zbërthime me dorë, me mjete primitive, me kalamaj që punësojnë. Dhe me njerëz absolutisht jo profesional. Dhe shoqëru dhe me diçka tjetër si element. Po më thua që gjatë gjithë këtij procesi asnjë punon, asnjë zyrtar i ushtrisë nuk ka qenë në jo, zyrtar i ushtrisë më në momentin e kontratës së dytë nuk ka shkel më. Nuk ka shkel më. Pra ata s'kan ditë gjë fare. Jo, dinte po themi dinte se çfarë po do, po nuk dinte se si po ose si po bëhej, nuk di. Dhe ka edhe një detaj këtu. Po. Sepse Gërdeci ishte si thua pronë ushtrisë. Dhe në një moment caktuar, përpara se të bëhej kontrata e dytë, është transferuar si pronë tek Meko. Po. Dhe u qyt pronë Mekos tashmë. Kjo është si disa implikime, se nuk është gjë kot, kështu ajte se po ja kaloj Mekos si pronë. Po kush e bëri këtë? Kush e transferoi? Ministri. Ministria e Mbrojtjes, po. Ministri, vetë ministri. Vetë ministri me diu që po. Bëri dhe transferimin e pronës me urdhër 1800 të vitit 2007. Dhe ky urdhër bëri që sapo u fut në fuqi ky urdhër, ka ikur ushtaraku fundit, ka lënë detyrën në Gërdec dhe ka liruar ambientin sepse tash po ishte e Mekos. Ishte ndërmarrje, ishte pjesë e ndërmarrjes tregtare. Po, pra, s'është më punë ushtrisë. Okay. Dhe këtu tash i iku dhe ky i fundit, kush e pa operacionin? Dhe kjo sillet edhe çështjen tjetër që gjithë ato historitë transporteve që kujt po ja çojmë fund fare, po ja çojmë Amerikave, po ja çojmë Mekos. Okej, okay, atëherë se është kjo përplasje, atëherë ka sens kjo përplasje në gjykatë mes pjesës politike dhe pjesës ushtarake? Apo secili bën jo, edhe kur vin ushtarak aty në gjykatë që bëjnë dëshmit e tyre, dhe ata shpesh herë thonë, unë nuk e di, unë si jam qenë i përfshirë, kam qenë tu, ku e di. Se dina që s'kishin mundësi të veprojnë. Sekretari për gjithë thotë, unë nuk di vetëm rja letra, çoja letra, aty secili bën rolin që unë nuk di. Zoti, por çfarë letrat e thon se çfarë kanë? Besoj ke marrë vesh shumë që unë nuk i di në fakt, sepse nga një herë që na mbyt rutina dhe lajmi ditë për ditë, kjo një shpjegim shumë racional i zotit Matlia, na dha disa të vërteta që besoj nuk janë të vërteta për t'i vënë dyshim. Çfarë ka ndodhur sipas jush në Gërdec? Ne diskutojmë këtu se çfarë ka ndodhur në Gërdec. Më fal, vetëm thjesht një dërrje është shumë vogël, 10 sekonda. Ta. Nuk thash që nuk ka përgjegjësi. Të dy palët janë përgjegjëse për mendimin ton. Ta. Pra është bashkëpunim midis edhe ushtarakët, edhe pjesës civile. Edhe okay. Po. Ka 16 vjet kjo histori dhe kjo bisedë. Po. Dhe janë bërë 100 emisione këto 16 vjet për Gërdecin, sepse prokuroria dhe gjykatat nuk e kanë gjykuar që këto çfarë thot zoti Matlia dhe zoti Dervishi, por dhe ato që thot zoti Mediu, të ishin gjykuar shpejt 5 vitet e para dhe të ishte mbyllur kjo çështje sepse u bën 16 vjet për një çështje politike. Sillet her pas here në media, mblidhemi her pas here dhe diskutojmë për këtë temë, për shkak të mungesës së aftësisë së shtetit shqiptar për të vendosur drejtësi. Ka pasur në shtete tjera probleme dhe më të mëdha, dhe çështje dhe më të mëdha, por shtetet gjejnë mekanizma, gjejnë vullnetin politik, gjejnë vullnetin e prokurorëve dhe gjyqtarëve dhe i zgjidhin dhe shkarkojnë edhe akumulimin që ndodh, sepse Gërdeci në Shqipëri ka shkaktuar një akumulim dhe një tension shoqëror. Dhe ky tension shoqëror do të ishte shkarkuar përmes gjykimit. As vrasësve serial në Amerikë nuk ju shkojnë kaq. Ato hetimet
Po them për ata vrasësit e aftë shumë, okay, që fshien. Procesi është duke u gjykuar, da, besoj nuk është se... Kur janë 16 vjetë, kemi edhe një turp tjetër për shtetin dhe për ushtrin, kemi shefin e shtabit përgjithshëm, i cili është arratisur nga Shqipëria, dhe kërkon mbrojtje një shtet tjetër. Në termat e shtetit, kjo është skandaloze që shefi i shtabit përgjithshëm të ushtrisë të shkojë dhe të strehohet në një shtet tjetër dhe të kërkojë mbrojtje në një shtet tjetër. Jo, edhe një gjë që më bën përshtypje, si ka mundësi që vetëm Mediu është në akuzë, në një afer që është kaq e madhe, me kaq personazhe, si është mundur që vetëm ish-ministri është në akuzë? Tu në Shqipëri në ato kohë është kërkuar nga zërat e medias, pra analistë, gazetarë, por dhe politikan, hetim i gjithanshëm. Me sa dihet, edhe nga Shtetet e Bashkuara në vjeshtë të vitit 2008, është kërkuar hetim i plot dhe i gjithanshëm i çështjes së Gërdecit. Po. Edhe skenari që përmend Zoti Mediu, që me drejt thot nuk e kam thënë unë këtë idenë e konspiracionit dhe ndërhyrjes së huaj, institucionet e shtetit, pra shërbimet, gjykata, duhet ta ndiqnin dhe atë skenarin e ndërhyrjes së huaj, sepse edhe ata janë skenar që gjykohen. Pra ndiqen. Nëse këtu kanë bërë amerikanë një eksperiment hetimor dhe kanë dalë një rezultat tjetër. Institucionet e shtetit nuk e di çfarë eksperimenti, por nëse shtrojmë këtë skenar dhe nëse thuhet se kjo çështje mund të jetë diskutuar në Këshillin e Sigurisë, atëherë ky është problem shtetëror. Po. Dhe ndiqet, pra nëse ka pasur ndërhyrjet tuaj, cilët kanë qenë këta bashkëpunëtorë të brendshëm që i pas kanë shërbyer një shteti armik të Shqipërisë për të shkaktuar aksidente ose tragjedi të tilla. Pra, mungesa e aftësisë së shtetit shqiptar për të gjykuar dhe për të marrë nën përgjegjësi politike të gjithë ata që abuzojnë me shtetin, na ka sjellë ne këtu. Në këtë vështrimin tuaj, hetimi po bëhet gjithë përfshirës apo jo, është i cunguar? Jo, nuk po bëhet hetimi gjithë përfshirës sepse këtu ka një problem. Këtu bëhen hetime tendencioze dhe ne nuk kemi arritur atë shkallë, atë nivel që të bëjmë hetime gjithëpërfshirëse. Pra nuk e ka drejtësia shqiptare edhe sot që po flasim, pavarësisht shenjave të mira që vijnë nga SPAKU dhe GJKO-ja, nuk e ka atë kapacitetin për të gjykuar cilin do, sepse drejtësia për të qenë drejtësi ka nevojë për kriterin e barazisë. Qofse drejtësia është selektive, atëherë është mjet inkuizicioni. Kemi pasur në historinë e shtetit shqiptar drejtësi. Po. Ka goditur Enver Hoxha disa grupe. Po. Por nuk i ka goditur në emër drejtësisë. Ka goditur grupin e 56-s, grupin e 74-s, grupin e 82-shit. Pra zyrtarët më të lartë në këtë shtet i ka dënuar Enver Hoxha. Dhe numrin më të madh të zyrtarëve në këtë shtet e ka dënuar Enver Hoxha. Jo, se këtu kemi avokatin që mund ta bëj dallimin mes procesit parë dhe këtij procesi. I ka goditur në mënyrë selektive shteti. Pra, po sot si mendoni, çfarë bëhet sot? Unë po tregojmë kujdesshëm për të mos rëshkitur në asnjë moment për të delegjitimuar SPAKU-n dhe gjykatat, po. Sepse ne sot na duhet një prokurori sa më legjitime dhe sa më e fortë. Jo vetëm për këtë çështje, por na duhet në vazhdim. Pra i duhet shteti shqiptar. Po. Por që këtu ka tentativa dhe tendenca për t'i marrë dhe për t'i shkarkuar të gjitha të zemratën popullore tek një çështje. Dhe kemi rastin e inceneratorëve ne ku kryeministri thot nuk di gjë unë se han dardha pas meje. Ndërkohë që kryeministri është praktikisht shefi shërbimit informativ dhe shërbimi informativ nuk e pas ka informuar këtë njeri se thesari i shtetit jep para për inceneratorë që nuk ekzistojnë. Pra ky është hetim dhe kjo do të ishte pyetje, si ka mundësi që një kryeministër Edi Rama thot që këta han dardha pas shpinës time, ndërkohë që është kryetari i shërbimit informativ? Dhe nuk ka informacione që thesari shtetit kalon pagesa për ndërmarje dhe incinerator që nuk ekzistojnë. Okay. Pra unë shpresoj që këtu të mos ketë tendencë, po? Jam i mendimi që të gjitha çështjet e mëdha duhet të zgjidhen, duhet të gjykohen, që të shkarkohet nga ky tension i shoqëria shqiptare dhe të mos kemi më referenca Gërdeci 97, 21 janar, incineratori, trafiku i drogës, këto okay, abuzimi më dhënë, patronazhistët, piramidat e tjera. Pra, janë, duhet i e kuptova, pra duhet një hetim që edhe shoqëria në farë mënyrë të bien paqe. Ne duhet prokuroria funksionale, to? Sepse po ishte prokuroria funksionale shkon vet aty. Nuk Romeo, kemi nevojë të gjykojmë nën mendje. Çfarë di për të histori? Të diskutojmë i pjesë që nuk thuhet në këtë proces, to? Po që mendoj do shkoj atje dhe pasaj procesi do shkoj në kufit e tij të plot. Po. Ku e çon se ne nuk kemi vetëm imagjinatë. Po kemi para syve tonë një fakt që u quajt Hiroshima shqiptare,
Dhe tani i bëjnë një analizë të faktit. Pra ky fakt ka ndodhur. Kush është përgjegjës për të që ka ndodhur? Dhe në librat dhe në programet televizive të huaja, të shprehur të paktën në një vendim gjyqësor të dhënë nga gjykata e distriktit jugor të Floridës, përshkruhet pothuajse gjithë kjo ngjarje, por në një tjetër këndvështrim. Po. Dhe përmendet edhe pjesa e armatimit të prerëve të rënda, dhe përmendet edhe fakti për shefin e shtabit që ka ikë dhe ka kërkuar. Tu tregon që nuk ka qenë kjo ushtria kaq dakord. Nuk ka qenë, domethënë, kaq e zellshme, kaq dakord e tjerë. Dhe në qershor të 2000, në 28 qershor 2011, po. Disa dy kaplograme të klasifikuara të ambasadorit Withers flasin që shefi i shtabit atëshëm i ushtrisë ka vajtur tepër friksuar tek ai, duke i shprehur se është kërcënuar nga plenti thotu, nga në këtë rast Shkëlqim Berisha, është kërcënuar nga Shkëlqim Berisha që të vazhdoi pavones furnizimin me municionin e madh ngërdhec. Kjo është deklaratë e Luan Hoxhës. Po, i cili më pas po nga Afrika ka bërë një përgjigjeshtim, por në fund fare ka ikur atje dhe po qëndron si anonim i fshehur atje. Njëkohësisht edhe një punojës që ka qenë po marrim nga punojësi në aty të zonës. Edhe këtë Rikja më bë pak gati edhe letrën e famshme Antibelliu, një shkëlqenin një të cituar, po. Punëtor i dikurshëm në Gërdec, është shprehur se ishte një fabrikë e stilit mafioz të shqiptar, thotë. Dhe që mbështetet, thotë, nga Shkëlqim Berisha. Thotë, ky vendim, pasi përshkruan qëndrimet e palëm. Çfarë shihet re, vjet re këtu? Në një takim, në vitin 2005, thotë. Na qove shumë pare në kohë, Romeo. Po pritë se nuk ka, nuk, në vitin në maj 2007, thotë. Po filloj tani, po e... Po, vetëm të lutem problemet asisë. Po të rej 2 vite më këtej. Po. Diveroli, që ishe përnari i kompanisë AEY, së bashku me njërës e ti, ka fluturuar në Shqipëri për takuar direkte me Mekon dhe ka qenë me Podriskin dhe Pinarin Tiran në kryqëtetit Shqiptarë, thot. Po e përkëtej direkte në këtë moment. Në të takim punë, thot, ishe dhe një person tjetër që shikiron të Mial dhe Liorgjin, me të njëjtën moshë si Podriski, pra ne mund ta gjejmë çfarë moshe ka Podriski, ta krahasojmë me personin tjetër, që qëndroi tërë kohën i qetë pa prezantuar të. Dhe aty kanë bërë një bisedë se ka pasur një kompani Shell midis AEY-s edhe Mekos. Pra këtu është problemi. Kjo kompania Shell që nuk përmendet kurrë. Po. Dhe që mendohet që me këtë kompani Shell, që shiste i blente për shembull me një shmim X dhe i shiste me 2RX tek palë amerikane, dhe kam përfunduar paratë e politikanëve shqiptarë në Kipër. Dhe këtë e thotë çik më pas në faqen 10 këtë vendim. Dhe Diveroli i thot Podriski në fund, Trebiska të Podriski në fund se njeriu që ishte në këtë takim pune për këtë biznes të armëve dhe që qëndroi i qetë dhe i paprezantuar ishte djali i kryeministit shqiptar. Tani po vazhdoi me një tjetër, e kam thënë vetë apo them prap, i zëm bashk Diveroli me Trebiskën. Se Trebiska u përzu nga një marrëveshje që kishim me Diverolin, si një kontraktor, okay, për të ripaketuar armatimin. Kjo është historia që dihet në fakt. Po, mos marrëveshje dhe më pas. Ai ka incizuar Diverolin duke thënë, ka vajtur shumë lart. Po. Kjo punë kafshët kanë dalë nga kontrolli dhe në këtë biznes, domethënë mafioz, dhe korrupsioni është përfshirë kryeministi dhe biri i tij. Pra, këtu fillon dhe dalin në një përfundim për Gërdecin, që ishte një aksident që midis tjerave u krye jo vetëm nga pakujdesia që morën ta punojnë zoti merrin në mënyrë të tillë edhe në atë vend aq afër me banimet dhe me aeroportin, po për aeroportin besoj kanë vajt atje. Por mbi të gjitha ishte e pasojë e gryksisë dhe korrupsionit të lartë qeveritar shqiptar. Dhe prandaj çështja duhet të hapur aty dhe mbi Fatmirin për mua. Mbi Fatmirin për ju, kjo çështje. Mbi Fatmirin. Okej, okay, atëherë Ferdinand, ky është fakt i famshëm për Shkëlqim Berishën dhe këtu do doja, meqenëse jemi drejt fundit, mban firmën e Aldo Bumçit. Bumçi vetë ka mohuar, nuk është firma ime, ka thënë, a nuk e di. Pra nuk është është diçka, çfarë është, cila është historia e kësaj letre? Pra, atëherë Zotit Fatmir Bediu, ministri i mbrojtjes dhe me
me firmën e ministrit, pra nga ministri e drejtësisë i quhet ministrisë së mbrojtjes. Atëherë mendohet se kjo është një shkres. Po. Mendohet. Është një shkres. Për cilën janë pyetur pafund zyrtar, ëh, është pyetur Bumçi, është pyetur Mediu, mos gaboj, është pyetur. Pra, është një nga shkresat. Edhe Berisha, Shkëlqen Berisha është pyetur. I hapte rrugë, si thua, VKM-s përfundimtare. Po. Pra, shquajtur si një nga procedura që u bë gati për të shkuar te VKM-ja. Kjo është një nga shkresat, thonë që është e fundit, hetues të asaj kohe thonë që është e fundit. Me i fjallë është dërguar nga Ministria e Drejtësisë, Ministrisë së Mbrojtjes. Por, Bumçi ka mohuar shkrimin, së shkrimim, ka thënë. Po, varet, kush i ka shkrimin, të ka shkrimin kushto, po, ai ka, Ministri ka firmën poshtë. Ministri ka firmën, po. Po, aty lartë ka një dedikim, ka një dedikim, për Shkëlqen Berishën me shkrim dorë. Atër, këtë Bumçi ka mohuar, nuk është shkrimim, gjeni kaligrafinë, unë e kam... Po, me i fjallë ka dalë në mërmedja, që është e zëvëns ministrit, Nuk kam dëgjuar ta ketë. Po. Ta ketë thënë se është ta ketë mohuar. Zëvendës ministri i Kosovë Gumi, po Viktor Gumi. Viktor Gumi, po. I cili më mbrapa u bë deputet. Pastaj spati më, pas dhënies dënime për të Gërdecin, në mbyllje sa historie nuk ka pas më ofiqe. Kështu ka rrjetur historia kësaj. Pra, dokumenti ose një nga dokumentet mua më kanë thënë Po kjo ka qenë i fundit, që i hapi rrugë, po? VKM-s që bëri Gërdecin. Po ky shënim, në farë mënyre, e implikon Shkëlqen Berishën apo jo? Pavarësisht se ai është thirrur vetëm si dëshmitar. Unë nuk e di sa mund ta implikojë ai, po? Por se mblidhen ato pjesë të tjera, ato që tha zotëria e tjera, unë besoj se ka si thua, hetim mund të jetë bërë dhe hetim mund të bëhet, nuk e di për këtë pjesë, por nuk e di. Sepse që të bëhet një tim për një çështje që dikur është ashtu, duhet dhe një padi, apo nuk e di, a ka një padi për këtë. Dorian, besoj ke ndjekur gjitha seancat për këtë shkresë, kjo është bërë shkresa e famshme. Tani çka ka rezultuar nga kjo shkresë? Se më mirë se ju nuk besoj se jep përgjigje njëri. Domethënë kur bëhet një propozim për një VKM, ose cila nga ministrit jep opinionet e veta. Po. Ky është opinioni i dhënë për VKM-n 138 që u bë më pas, pra ajo që nisi, pra ajo normative që e përmendet e zotit Mediu, dhe është nisur te Ministria e Mbrojtjes me faks datën 13, në mos gaboj. Po. Do të jetë pra një ditë para mbase miratimit të VKM-s vet, shkruetur për zotin Shkëlqen Berisha, siç e shikoni atje. Po. Në fakt punojse që ka marrë të faks në ministri thotë që nuk e kuptova dhe ja kam kalu zotit Shkëlqen Madani, që ishte të shpëtuar sot. Ishte sot, po. I cili sot me që ishte seans, ta unë e mora e pashësisht e për mua, se... Nuk është, nuk është që është Madani atë. Dhe ja qoj, do më dhe në drejtorisë juridike, pa i tha ja qoj e drejtorisë juridike njësë nga tekste, se kështë bëndë me VKM-n, që pun kam mund, po janë njësë drejtorisë juridike. Da, këtu jemi në një loj galat, kush në ndjekë, thot, si mund të sekretarja të ja qoj Madanit, ku aty së shemri Madani. Drejtoria juridike e nuk është tiru që ta japi shpjegime se qa ka ndodhë më tutje, kështu që dhe këtu kam betur, po themi, seria. Po, Aldo Bumçi, qëfar ka deklaruar? Aldo Bumçi ka thënë që nuk është shkrimi im, kaq, është rezulton që faksi është i ministrisë, të drejtësisë. Kjo është e konfirmuar. Te paradhoma mos gaboj e ministrit, dhe rezulton që i marrë nga ana tjetër, dhe faksi është edhe në dosje fizikisht si faksi, i zbardhur i çik, se ka kaluar shumë kohë. Ndërkohë, pjesa që ka implikim mund të ketë pasaj për Shkëlqen Berisha, ai vetë ka thënë në gjyq që nuk e di, se është emri im aty. S'kam asnjë informacion, kjo ka qenë përgjigje e vetë Shkëlqen Berishës. Por ama kjo thjesht është më pak se sa një indicie, le të themi, për momentin. Sigurisht ka dhe disa element tjerë, për shembull ka një element tjetër që është fakti që ka pasur një shkëmbim të madh telefonatave të zotit Shkëlqen Berisha me mos gabojmë me Deliorgjin në këtë kohë, dhe nuk flitet vetëm për ditën e shpërthimit, po flitet edhe për një kohë rreth 2 muaj, po themi, para shpërthimit. Më të pikërisht me kohë koincidon intensiteti më i madh i telefonatave me kohën kur është zhvilluar kontrata e dytë. Ajo kontratë pra që pati pledhat e mëdha. Megjithatë, ai vetë Shkëlqen Berisha ka thënë që kanë pas bisedu për çështje për pasurisë palueshme. Do të thonë interesuar për blerë pasurisë palueshme për vete apo për diçka tjetër, nuk e di. Be ka që është thënë tani, domethënë. Nuk është se ka element të tjerë përveç këtyre, përsa i përket kësaj pjese. Por kjo do të sqarohet më tutje, sepse siç e thash,
Sot u mor vesh se ku ka shkuar hapi rradhë, se drejtoria juridike, nesër do të kuptohet diçka më shumë se ku drejtoria juridike e çoi dhe çfarë bëri. Okay. Kaq do të thon mund të them për të pjesë të këtij faksi. Ju si pal le të themi e goditur ju patët në një pyetje për zotin Berisha Doriana apo ju nuk kishit? Patëm pyetje, në fakt. Ku konsistua dhe? Pyetjet ishin pra pikërisht ato gjërat cilat domethënë janë kanë dalë publik, por nuk janë pjesë e dosjes. Okej. Okay. Patë ndonjë përgjigje interesante pra nga shkëlqyer Berisha çfarë di ai për Gërdecin? Ose ju bindi juve se kjo është më rëndësishme, ju bindi juve më shumë se sa. Ne do bie radha të pyesim të fundit dhe përgjithsisht pasi sqarohen gjithë detajet atje, ne s'kemi shumë pyetje për të bërë. Okay. Por në rastin konkret, bëm pyetje për sa i përket deklaratave të bëra, pra domethënë gjithë ato telefonatat e publikuara nga Kosa Trebicka, pra që u përmend edhe pak më parë, të cilat si thua zoti Berisha tha që un di që është përgjeshtruar domethënë madje nga vet Efraim Diveroli një situatë e tillë. Sigurisht njeh edhe çfarë ka ndodhur me vendimin e gjykatës së Floridas, meqense u përmend. Po tha që domethënë kjo është sistemi në Amerikë, që ka një sistem të tillë që duhet provosh si thua provat kundër një gazetari dhe ai nuk ka rritë dot e prandaj domethënë arriti ta humbte këtë gjyq, po se ama Diveroli vetë thotë që nuk janë të vërtetë ato që ka thënë, madje kishte egzageruar për hir qoftë edhe të skupit. Megjithatë sot për shembull fjala vjen kemi po të hapni YouTube-in, po të shikoni David Pakaus për shembull, ka një marr pjesë në podcast i cili e rikonfirmon përsëri, thotë unë di thotë që Efraim Diveroli, Alex Podriski kanë shkuar thotë Shqipëri dhe kanë takuar këtë e këtë e këtë. Mm-hmm. Një video sot është podcasti, sot video e para 6 muajve. Ah, okay, si thua që ekzistojnë dëshmitar fakte që të tilla, por që ende nuk janë pjesë po themi gjyqi. Meqë po. Pyetjen tjetër që i bëm zoti Shkëlqyer Berisha kishte lidhje me publikimin e WikiLeaks. Po. Pra do kamlogrami është i ambasadorit Witters atko. Okej. Okay. Atë që ka thënë Luan Hoxha po. Shteti që thotë që Luan Hoxha ka ardhmë ka thënë këtë gjë. Po. Çfarë thotë? Dhe zoti Shkëlqyer Berisha tha që në DNA-n e tij, vetë Luan Hoxha ka mohuar i gjë të tillë. Pra, ka thënë që kam gënyer, pra ka përgjeshtruar, po themi, deklaratën. Tani, zoti Luan Hoxha ende nuk është pjesë e procesit, sepse vazhdon të thirret, por për shkakun se është në Shtetet Bashkuara, nuk është bërë ende pjesë. Do vi, keni shpresë se do të vi dhe ai mund të sqaroj shumë rrethana, a? Sigurisht ai është një sharakë. Pikat më kyçe të gjithë kësaj çështje. Por ama keni parasysh një gjë që është person i cili gëzon të drejtën që të mos flasë, sepse ka qenë një bashkëpandehur dhe i dënuar e çështjes. Okay. Ai nuk mund dënohet më sot, nuk e vuan dot më dënimin sot, sepse ka kaluar afati. Në momentin që është dënuar vitin 2013, ligji parashikon për ato dhe vepra penale që u dënua ai që për 10 vjet nuk mund të ekzekutohet më vepra penale. Okej. Okay. Dhe diçka fal dënimi për vepra penale. Doria, me që jemi drejt fundit, të gjitha këto proceset e forta e kanë patur nga i përfaqësues të ambasadës. Në çështë Gërdeci, ka përfaqësues të ambasadës amerikane? Di që erë pasere një persona nga që e ndjekin, bërë një lojë monitorimi dhe mbajnë shënime, po kaq, po nuk e di se janë të ambasadës, apo të një projekti, nuk arritë të nuk e kuptoj. Ok, jo si në proces për shumë, si në qëshin Tahiri që ata ishin fiksuar aty dhe nuk jo, nuk është e këti niveli, por ki parasysh i gjatë, më thënë që procesi ka pasur 30 pandehur. Zoti Mediu është i pandehuri i fundit, le të themi, që shkon për gjykim. 29 pandehurët e tjerë e kanë marrë dënimin. Po, gjyqit, u bë si u bë, po u bë gjyqit. Unë prandaj thash që sot është pak e çuditshme me gjithë. Po sepse është i vetmi i pagjykuar për shkak të një situatë të gjatë. Që do të thotë nuk mendon që do ketë më zgjerim të hetimit të kjo çështje me zoti Mediu mbyllet procesi? Jo, ka një fraksionim të vetë prokurorisë që ka bërë një fraksionim dosje. Po. Prokuroria ka bërë një fraksion 2, le të themi, dosit që e ka ende në tim, por gjë që ne nuk kemi asnjë informacioni sepse është pjesë e sekretit timor. Ajo pjesë mund të ketë zhvillime, por nuk dihet se kush është aty. Aty nuk dihet, aty bëhet fjalë për vepra penale që janë paparashkruar ende. Korrupsioni lartë nivelit lartë të zyrtarëve, domethënë. Po. Dhe pastrimi produkteve të verës penale. Okay. Që ende vlejnë në kontekstin e parashkrimit. Okej. Okay. Pra, kjo është interesante për të kuptuar që kjo dosje ende nuk është hapur nga prokuroria. Është ende në tim. Është ende në tim. Nga SPAK-u sot. Ke një informacion se për kush hetohet për këtë çështje apo? Po kur flasim për zyrtar të lartë, flasim ministër, kryeminist, flasim këto. Okej. Okay. Pra, kur flasim për pastrimin e produkteve të verës penale, flasim për ata që mund të kenë vënë para të pa justifikuara nga hetim pasurori, hetim pasuror, po. Është ajo pak a shumë trendi i fundit që ka nisur SPAK në raport me zyrtarët e lartë. Po, është një vepër penale e cila nuk parashkruhet prandaj. Indrit je i kënaqur me drejtsinë e re apo nga këto që thot zoti Matlia?
Se jemi në fund. Nuk jam i knaqur me drejtsinë e re, nuk jam paragjykues ndaj drejtsisë re. Dua të them këtë që kemi nevojë si shtet ne të vendoset standardi i gjykimit dhe dënimit në nivelet larta. Po. Për këto çështje dhe për tjera, sepse këto 10 vitet e fundit ne kemi pasur çështje të mëdha, kemi pasur korrupsion të nivelit lart, kemi pasur trafik droge nga zyrtarët e lart, kemi pasur fikje të radarve, kemi sot disa çështje si inceneratorët ku nuk po i shkohet deri në fund dhe në mënyrë gjithë përfshirëse, si për inceneratorin e Tiranës, si për të Fierit dhe të tjerë. Pra janë disa çështje ku vetëm një prokurori funksionale dhe një gjykat funksionale mund të arrit, t'i gjykoj, t'i dënoj dhe të rris atë që quhet besimi njerëzve tek drejtësia dhe tek shteti. Pra ne gjithë si shqiptar duhet jemi them të investuar në drejtim të kësaj. Pa pyetur kush janë njerëzit, kush janë personat, në fund të fundit ne kemi merak shtetin shqiptar, të gjithë njerëzit që bëjnë korrupsion po dëmtojnë shtetin shqiptar, ekonominë shqiptare dhe mënyrën si shqiptarët jetojnë, kështu që çdo veprim i drejtësisë është i mirëpritur në funksion të hetimit të gjitha çështjeve. Romeo, për ta mbyllur, ke shpresë dosja e dytë do ketë thagma? Unë mendoj që e rëndësishme është edhe Gaj Larson dhe në Luan Hoxha të flasin. Të flasin. Sot është koha, domethënë. Duhet pasë parasysh që Diveroli është dënuar me 4 vjet burg në Amerikë. Të dy amerikanët e tjerë, kjo ka qenë dhe arsye mbas edhe presioni apo gjëja tjetër, po nuk donin të dëshmojnë dhe kundra vetes shumë dhe janë dënuar me arrest shtëpie, po ata kanë bashkëpunuar me autoritetet amerikane dhe janë dënuar më pak. Është ngjarja më e madhe edhe këtyre disa 10 viteve të fundit e kontrabandës të armëve dhe tragjedisë që lidhet me të kontrabandë në botë, pra nuk është janë mediat më të mëdha botërore që kanë edhe televizionet nga New York Times e tjera, Al Jazeera, po i marë top e janë shumë, që janë referuar, të më tonë, jahonë më të vogële ka pasë Shqipëri, epse tragedia ndodhë Shqipëri. Ja, jahonë së besojnë, ja, se këtu e fajnë edhe më të vogële ka pasë Shqipëri. Kam betur emision mediat, pa mediat pa amerikane të nuk kam pushuar lidhë me këtë punë. Gaj Larson ka intervistuar njerëz të besushëm, gjenë të Podriski një person të besushëm, në krasje me Pakos, që mendon Pakos ka filluar të flasi hapur, po Drisi mund të jetë më i rrep, ata mund ta identifikojnë këtë person që ka qenë takim, çfarë ka dashur ky takim, pra ky është dhe takimet e biznesit të kësaj pune me Deli Jorgjin dhe Diveroli. Emri i këtij del dhe atje, vërtet ai se ka shkruar emrin e tij. Por nuk ka vajt gabimisht. Ka vajtë një shkërzen tjetër atje, që nga më jemi më duk du t'ishtë dhe i Tropojan, por a i ka thotë së shpërmush për atjetin, ka thënë. Pra këta e dinë, më ta kanë trajtuar shtetin si prom tyre, po jo prom për ta fuqizu, po për ta marë, pa të titërsuaj mundësisht dhe ta nxjerrin nga Shqipëria. Mendoj që këta dy personat do t'jenë, mund t'ketë e tjerë, këta dy personat do t'jenë kryesor, që desa ka qëndisur një libër e i të tillë, sa i ka djegur zotëris dhe ka kërkuar miliona dollar dhe shërbim, por nuk i mori, besoj këtu da qëndisi më mirë akoma. Mos gaboj, Luan në Hoxha është javës tjetër, është në seancën e pyetjeve, apo Luan nuk dihet? Luan Hoxha ka disa herë që thritet. Dhe thjesht dështon njoftimi, sepse nuk është Shqipëri. Nuk është Shqipëri, okay. Është kërkuar një herë fillimisht, është teknika që të përdoret, kërkohet një informacion nga sistemi Teams, pastaj verifikohet që nuk është këtu, se ai është mirë t'i japë një dëshmie audiovizive se ai ka ikur të merruar Shqipërinë. Dëshmia nga Amerika mund të vlej? Patjetër që mund të vlej, patjetër. Me qoftë edhe me pamje. Do të përcaktohet që është në Amerikë. Modalitet, okay. Zyrtarisht. Nuk e di mas, okay. Mirë, faleminderit Matlia, faleminderit pikërisht zotit Vokshit dhe zotit Kara. Ndërkohë për qenë korrekt edhe me disa ndryrje që bëri sërish ish ministri Mediu, ndërmarrë thotë Ferdinand e ka nisur me shkrim Komisionit të Çmimeve nëse bënin apo jo demontimin, nuk ka pas tratativ nga sekretari i përgjithshëm thotë dhe komanda e bashkuar nuk merret me transport për komanda mbështetëse. Gjithsesi, ndoshta te ky hetimi pasuror, këto tabela që ofrove sot për ta mbyllur, besoj mund vlejnë apo jo. Shikoj, unë nuk mund të marr përsipër tani që të jem krejtësisht i sakt nga ana juridike për një çështje që unë kam ndjekur këtu e kur ka ndodhur, kupton? Thjesht unë thash ato gjëra që i kujtoja dhe që kisha dokumentuar të asaj kohë. Unë do thoja që
më mirë një drejtësi e vonuar. Ti shkohet deri në fund, edhe në rastin e zotërisë, ti edhe e qetë me vetën e vetë, që ka bërë apo s'ka bërë një vepër penale, dhe do shtoja që nuk e di, nuk kupton, besoj se duhet ishën shumë interesante lëvizjet bankare të firmës amerikane pas shitjes së skrapit këtyre. Të ndiqeshin ku si janë, që farë, mund të nxjerrin një gjë. Unë besoj se bankat i ruajnë, pavarësisht se ju nuk jeni marrë. Ku ka shkuar këto të holla? Nuk kupton si janë darë, kush i ka marrë, kush ka përfituar. Mund të ndiqeshin. Besoj se amerikanët i ruajnë këto gjëra, nuk e di më. Edhe Europa i ruajnë këto gjëra. Mund të jenë dhe në bankat tona, mund të ketë lëvizje, nuk e di. Kjo. Okej. Po, ama Denis, domethënë është diçka për ta sqaruar. Si ai që thotë edhe kryeministri, siç u përmend, domethënë që han darda njerëzit mbas kurizit të tij dhe ka, domethënë, edhe kudo dhe në rastin konkret mund të ketë pas njerëz han darda, po them. Po. Por ama duhet të ndahet. Pjesa e aferave me shpërdorim, po themi, për të ca parave, po fitoj dikush të me pjesën e përgjegjësive për të ruajtur jetën e njerëzve. Në fund fundit, ministri i mbrojtjes ka qenë autoriteti ngarkuar me vendim të shitit ministrave që të siguronte zbatimin korrekt të procesit, pavarësisht është autoritet civil. Në fund fare, nëse ai nuk do arrit dot ta vërtetoj gjatë gjykimit që i bëri të gjitha përpjekjet e tij si ministri dhe ishte dështimi dikujt tjetër si autoritet, ai do mbaj përgjegjësinë fundfare për të aspekt. Okay. Për aspektet e tragjedisë. Pjesën pastaj se si është pjesa e lekëve, aferës është tjetër gjë. Diçka që mund të kërkojë shumë kohë edhe në hetime. Gjithsesi unë falenderoj të katërt dhe ju të nderuar teleshikues që na ndoqët, natën e mirë dhe mirupafshim.